shëndetje, po shëndetje shenjë dashi, si jeni, si keni kaluar, uroj të jeni mirë. Nuk e di si u shkoi java që shkoi, po që nëse edhe kjo java ashtu na vjen, pak a shumë që do bëni kujdes sido që të jetë. Sido që të jetë, sidomos përsa i përket çështjeve të punës, çështje që kanë lidhje me të kaluarën, nuk e di kush mund të kthehet, çfarë premtohen, mos e besoni, sido që të jetë do bëjmë një video paraprake për këtë gjë, ashtu sikur se bëmë dhe për javën që shkoi. Për t'ju krijuar një farë ideje çik më të qartë. Kështu që ju uroj të jetë sido që të jetë një javë goxha e bukur dhe mos harroni, ju lutem shumë, janë parashikime të përgjithshme, nuk janë personale. Për parashikime personale ju kam thënë më shkruani tek linku që keni në bio, nëse doni të rezervoni një takim specifik. Dhe keni dhe subscribe-in që më ta bëni që t'i jepni vetes mundësi për më shumë pyetje dhe përgjigje. TikTok-u ja ku është, po YouTube-i gjithashtu aty, kështu që shkoni her pas here, informoni, dëgjoni parashikimet e muajit, i keni shumë detajuara gjërat. Pra, dita e hënë i bie që nis java, domethënë. Okej, nis java duke u përpjekur të paktën të mbani ato çka keni arritur deri tani dhe jo vetëm të mbani ato çka keni arritur deri tani, po duket sikur jepet mundësi shumë e mirë dhe për investime nesër. Kujdes, ju thash dhe njëherë, këto janë parashikime të përgjithshme. Jo të gjithë janë në të njëjtën linjë prej jush, apo jo. Kështu që sido që të jetë, nëse disa prej jush, ata që janë duke investuar diku, e shikojnë që nesër dita i shtyn drejt kësaj vendimarrjeje, ja, atëherë vazhdoni. Gjëra duket se ju ecin mirë, është momenti ku mbase ndoshta nuk investoni nesër, por që ato investime që mbase keni bërë ose ajo punë që keni bërë pak kohë më përpara, duket se tani jep rezultatet dhe vlerësoheni pra për atë punë që keni bërë. Këtu çfarë do gjëje është e mundur dhe çfarë do gjëje është e mundur ka të bëjë me fitime. Fitime që vijnë nga puna juaj, nga përpjekjet tuaja, nga investime që bëni, ose thjesht nga aktivitete me të cilat jeni marrë kohë më përpara. Fundja, le të themi që çfarë do gjë që keni dashur, të paktën në plan monetar, duket se është e mundur të arrijet nesër, okay? Por pjesa më të madhe për ju gjithmonë. Përse i përket ditës së martë tani, ditën e martë do zgënjeheni, duket se domethënë të tjera gjëra prisnin, të tjera gjëra dalin, të tjera pritshmëri kishit dhe nuk u realizuan, dhe un po ju them, bëni kujdes të javë sepse jo të gjitha gjërat vijnë ashtu sikur se ju i kërkoni. Për jashtë ditën e hënë që më sa duket ju shkon një pjesë të mirë prej jush, këtu prej jush mirëtash, këtu duket se ju zë dëshpërimi një pjesë tjetër, duket se gjërat nuk vjen ashtu si doni ju, do kuptoni se ka diçka që nuk shkon dhe ju ka nxjerr nga trajektoria juaj ose thjesht shikoni që ëndrat tuaja nuk po ju ecin ashtu si se ju keni dashur dhe shumë të tjerë prej jush mund të ndjeni se keni humbur dhe frymëzimin, orientimin në vija të përgjithshme. E keni humbur pak atë busullën apo jo. Kështu që le të themi, është e përkohshme, nuk do zgjasi shumë. Kujdes, kjo javë nuk është thjesht se do mashtroheni apo ka të tjerë që duan t'ju gënjejnë, por mashtrimi dhe gënjerës të më tepër vinë nga vetë ne. Do me thonë, do kemi tendencën ne më tepër të mashtrojmë vetën tonë. Kështu që mos anoni kaj shumë nga këto ndjenja negative, mundoni të mos i bëni të zgjasin shumë edhe, lëre një thjesht të kaloj këtë ditë, se si të mund të kaloj, do me thonë. Dita e martë është thjesht sa për të kaluar, mos bisedoni, mos meni iniciativa, mos ndani asnjë gjë, do thoni do vetë kështu apo ashtu, mos u poziciononi në përgjithësi. Përse i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë, o zoti i madh, dilni aty me shpatë të madhe dhe të shikojmë se çfarë do arrini. Shiko, kurioziteti ka kap majat e veta. Në fakt kjo është letër ajri, sido që të jetë dhe ja ku jemi, domethënë jemi në binjak, jemi ende në binjak. Atëherë i bie 17 e hënë, 18, 19 e mërkurë, thamë, po. Kështu që jemi akoma brenda diellit të binjakut, datën 20 kalon në gafore. Para se dielli të kalojë në gafore, pra, për ju të shenjë se dashit, i bie që prapë zhgënjime do meni, pjesërisht, pjesa më e madhe për ju sikur se tash, i bie sikur këtu gjërat nuk vinë ashtu sikur se ju i keni pritur, do të thënë do vini re që ka vonesa në realizimin e gjërave që ju prisni, do bëni shumë kujdes në mënyrën se si komunikoni. Kurioziteti thot ai i tha i pari i vrau dhe macën, edhe maci ashtu des në kurioziteti des, kështu që bëni shumë kujdes se ku hy, ku e fusni veten, në çfarë situatash e përfshini. Biseda duan shumë kujdes brenda ditës së mërkurë, vërtet ka vonesa në realizimin e gjërave që doni të arrini, por nëse ju nuk e bëni dhe më keq, duke qenë të paduruar, duke qenë se do hidhni faje atje ku realisht faje nuk keni pse të hidhni akoma,
duke qenë se nuk e kaloni njerë gjuhën para trurit, para së të flisni, pra më nuk ka si e toni, atëre këtë mund të abëni dhe më kej se situatë. Unë do ju thosha, ditën e mërkur, në basë e gjirat nuk do e cënë si që doni ju, në basë e do në djeni se dikush ju ka mashtruar, ju ka gënyuer, do jeni të nëzituar në nëzirën e përfundimeve tuaja, dhe mund të futeni dhe në të lashën, dhe i për ju them me kujdes në komunikim ditën e mërkur, nuk është ditë as pak për të nënshkruar apo për të besuar çfarë do gjë që ju thuhet, dhe nuk nxitoni, nuk nxitoni dhe nuk nxini konkluzione të nxituara. Tani për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte o bobo, çash ky trishtim o zoti madh, keni shumë, do të thënë, nga të gjitha këto eksperjenca ngjecësh në përgjithësi, nisur nga e Marta, e Mërkura, vjen kjo e enjtja dhe do të thënë do të ndiheni sikur keni humbur në lojën tuaj, sikur ju kanë poshtur në lojën tuaj, do të ndiheni viktima. Dhe nuk më shqetëson fakti se si do interpretoni sjelljen e të tjerëve kundrejt jush. Më shqetëson fakti që ju do të ndiheni mizerabël vetë, më thënë vetë do ja shkaktoni këtë lloj gjëje vetes tuaj. Kështu që keni parasysh një gjë, çdo gjë që mendoni negativisht e keni krijuar ju vetë pikë së pari, pastaj vinë bashkohen persona dhe situata dhe bëhet më keq për së dyti. Kështu që nga e marta deri te enjtë, siç e shikojmë këtu, dita e enjtë kjo, mundohuni të ruani qetësinë, mundohuni të mos ju iki truri nga vendi, mundohuni të bëni kujdes në mënyrë se si arsyetoni dhe asgjë nuk është e përjetshme. Çdo gjë është e përkohshme dhe këto situata që po ndodhin që ju të reflektoni, të kuptoni se ore duhet të ndryshoni diçka. Ore, pse kam të frikë, pse kam të pasiguri nga më buron, okay, nga humjet më parshme. Dhe këtu më tepër ka të bëjë me motivitetin tuaj. Domethënë jeni zhgënjur nga persona, nga situata, tash jeni sakrifikuar ju më tepër nga çka sakrifikuar ata. Dhe tani që nuk keni marrë ato çka prisni të merrni, pa shikoni se si ndiheni. Po që prap ju e keni në dorë që situatën ta ndryshoni. Okej, okay, fundja, ej, humba. E pranoj që humba, ama vazhdoj përpara. Kështu që dita e enjte është e tillë, të tregon të vërtetën për atë çka është, të pëlqen apo të pëlqen është tjetër gjë, dhe ti jep mundësinë të vazhdosh përpara. Për sa i përket tani ditës së premte, ditën e premte ja, është vazhdimi i ditës së enjte. Nëse ditën e enjte ndjeni emotivisht të ngarkuar, imagjinoni pastaj se çfarë ndodh ditën e premte, ku edhe konkretisht e shikoni këtë gjë pse, sepse mund të keni vënë, mund të vini i re, domethënë ditën e premte se vërtet dat shumë, por po humbisni një familje, po humbisni një biznes, po humbisni investimet tuaja, po humbisni reputacionin tuaj dhe emrin tuaj, domethënë po vini nga pjedestali juaj. Pse? Sepse keni gabuar në lëvizjet tuaja. Ose kur duhet të merrni vendime të rëndësishme, keni bërë ato gabime dhe këto janë dhe pasojat dhe sa thuash rezultatet e atyre veprimeve. Do të ndjeni këtë ditën e premte të pafuqishëm për të ndryshuar situatën, tash do të ndjeni se thjesht ju kanë poshtur në lojën tuaj, do të ndjeni shumë lep dhe shumë acarim në lidhje me këtë gjë. Kujdes debatet, kujdes përfshirjet në debate, kujdes acarimin, mos lejoni persona që mendojnë se janë si për jush të ju vënë poshtë, edhe pse kjo gjë ndodh shumë rrallë, ju jeni vetë persona prepotente, egocentrik, me sa duket këtu dikush ju vë poshtë dhe ju tregon se ose të paktën mundohet t'ju bindi që jeni të vegjël, po në fakt nuk keni pse besoni këtë gjë apo jo. Thjesht mundohuni të jepni një drejtim jetës tuaj, okay, sepse sido që të jetë uafash, e keni humbur çik që nga ty nga e marta e në vazhdim, duket se buzullën e humbisni paksa. Okej, okay? E humbisni dhe humbisni shumë jo paksa. Për sa i përket pastaj ditës së shtun, ditën e shtun shënë si ka nësë që se kemi probleme ekonomiko-financiare, janë të përkohshme, do kalojnë, por që përveç ekonomisë dhe financave, ndjeni pa mjaftueshmërisht të realizuar një jetën tuaj në vjetë të përgjithshme, do më dhe nuk parini dot të kënaqni veten tuaj dhe as personat tuaj të dashur, sepse gjithmonë ka diçka aty ekonomiko-financiarisht po flasim, nuk ju lejon të hidhni hapat ashtu sikur se ju dëshironi. Sido që të jetë, është një ndjesi e përkohshme, do ta gjeni sigurisht, ta gjeni vendin tuaj në këtë botë, sigurisht do arrini të rimë këmbeni, sigurisht do arrini të qëndroni përsëri në këmbët tuaja. Kjo është thjesht diçka e përkohshme dhe do kaloj. Dhe nuk ka të bëj tash vetëm me faktin që ekonomiko-financiarisht mund të ndjeni të tillë, edhe moralisht mund të ndjeni në po të njëjtën mënyrë, pra se thjesht jeni mizerje, jeni keni humbur, sa thua, ka vështirësi përpara, gjërat nuk kanë ecur sipas dëshirës tuaj dhe thjesht keni ngecur për momentin. Dhe për sa i përket ditës së diel, më në fund gjithë ato vështirësi që u thash kalojnë,
zhduken, sa thuash, nga jeta juaj, nuk kam konflikt, nuk kam acarim, nuk jeni ju më në konflikt me veten tuaj dhe gjërat duket se po marrin një drejtim ashtu sikur se duhet të meni dhe me sa duket një argument brenda një marrëdhënie në çift ose në një biznes ose në një ortakëri duket se gjendet zgjidhje, jepet zgjidhje domethënë dhe dyja palët duket se pajtohen, e gjejnë atë kompromisin me njëri tjetrin. Përshëndetje, përshëndetje shenjë demit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, janë parashikimet e javës për shenjën tuaj, parashikime totalisht të përgjithshme, nuk do ta përsërisim dhe nuk do të më shkruani më jo PTP, nuk ka, janë totalisht të përgjithshme, do e gjeni veten, është tjetër gjë. Ju kam thënë dhe po ju them, parashikime personale, po i doni sigurisht, më shkruani tek linku që keni në bio dhe rezervoni takimin tuaj privat, aty flasim ndryshe pastaj. Dhe po keni dhe mundësinë e subscribe-it që pyetje përgjigje për një muaj të tërë me atë abonim mujor që bëni në këtë llogari pra. Në TikTok, në YouTube shikoni parashikimet e muaj dhe i keni super detajuar aty, plus që ja ku jemi dhe këtu për javën dhe t'ju uroj një javë sa më të mbarë, me thënë drejtën dhe të vazhdoj. Atëherë, përse e përket ditës së hënë, oh my god, nejse, këtu si do që t'jetë me vështirësi, pjesa me madhe prej jush po i qoni gjërat për para, duket që ka pengesa në rrugën tuaj, duket se e para një nuk jeni të motivuar vetë, mos të themi se ju dalin pengesa kështu pa pritur dhe faju nuk kanë të tjerët, jo, jeni ju të pa vendosur, jeni ju ata të cilët po dorhiqeni, jeni ju ata të cilët po tërhiqen më sakt, dhe po, këto pastaj krijojnë edhe qasje të tilla të tipit nuk me ecë, nuk më realizohet asgjë, kam ngecur e gjëra të tilla, por jeni ju ata të cilët po e krijoni këtë lloj situate, doni apo s'doni ta besoni. Si? Ashtu. Sikur se po e them, të pavendosur jeni dhe thjesht ku t'ju çojë e ku t'ju eci. Tani, po, pjesa më e madhe prej jush kanë mbyllur një situatë shumë të rëndësishme, mund të ketë mbyllur një marrëdhënie, mund të keni mbyllur një bashkëpunim, mund të keni mbyllur një tranzicion të madh të jetës së tyre, por çe do që s'dim se si të vazhdojmë në këtë etutje dhe prandaj po ngecni. Por këtë kanë fjalën, ndajeni mendjen edhe ju se çfarë doni të bëni. Nesër nuk do merrni asnjë vendim të rëndësishëm dhe as nuk do përfshiheni në situata që kërkoj një farë argumenti ose një farë logjike ose një farë impenjimi nga ana juaj, sepse sa më shumë të përpiqeni ju, aq më shumë do ju ngecin gjërat. Kështu që mos bëni asnjë gjë nesër. Asgjë të rëndësishme kanë fjalën. Për sa i përket ditës së martë tani, ditën e martë, tani mua këtu kjo letër më pëlqen shumë edhe çmo, nuk më intereson çfarë do thonë të tjerët. Ktu le të themi ju hapen syt. Okej, okay, është letra juaj pikë së pari njëherë para. Në letra tarot kjo jeni ju si letër dhe do të thotë që jeni shumë parimor, që është e vërteta si shenja. Por le të themi që ditën e martë parimet tuaja tronditen, shkunden. Shumë prej jush do hapni sytë dhe do kuptoni se ku jeni realisht me jetën tuaj, me marrëdhëniet tuaja, me të tjerët, me autoritetin në jetën tuaj. Autoriteti mund të jetë shteti, mund të jenë autoritetet e shtetit, mund të keni përplasje ose mund të kuptoni se nuk doni më të ndiqni rregullat e shoqërisë për ato çka shoqëria ju imponon, sepse kuptoni se janë kot fare. Do të thonë si hyn më fare në punë. Mund të jeni në një marrëdhënie të tillë ku bashkëshorti, babai, se do që ti të shtojë një farë autoriteti mbi ju, por që ju keni filluar ta kundërshtoni këtë gjë për shkak se nuk pajtoheni me rregullat ose thjesht keni vënë re që këta persona kërkojnë nga ju, po vetë nuk bëjnë të njëjtën gjë. Dhe kjo gjë normalisht ju acaron. Gjithashtu është zimi i vetdijes së lartë. Do thotë që personi zgjohet, i japen syt, kupton që dogma është dogmë dhe nuk duhet ndjekur nga pas, dhe e vërteta e së vërtetës të secilit prej nesh ndodhet brenda vetes tonë. Pra Zoti, tua them me pak fjalë ta kuptoni dhe gjithçka ai përfaqëson me norma, me rregulla, me dashurime, me, e kemi të gjithën brenda vetes tonë dhe s'kemi nevojë për faktor të jashtëm, regulator të jashtëm, të na imponojnë ato që ne e dimë edhe vetë. Pra këtë gjë e kuptoni ditën e martë, dhe gjithashtu duhet thënë se për një çështje që prisni të zgjidhej dhe ka lidhje me shtetin ose me autoritetet të shtetit ose me instanca shtetërore ose me zyra shtetërore ose me mjekësi, nëse ka pas diçka që nuk shkon dhe me shëndetin tuaj, duket se jepet zgjidhje, arrini të kuptoni se ku buron problemi dhe jepet një zgjidhje kësaj gjëje. Dhe gjithashtu le të themi që për gjithë kjo që dikush u ka tradhtuar, dikush u ka ngrënë në bes, dikush nuk e di se çfarë, duket se është edhe dita ne pasnesër e tillë që ky person vjen dhe ju hap, si të njësaj zorë të barkë të, po që nejse, ju shprehet, okay, ju hapet, kjo është ideja. Pra do mësoni gjëra plot. Ditën e martë kështu pra. Përse për këtë ditës së mërkur, ditën e mërkur, para marsh dhe s'ka të ndalur, por do bëni shumë kujdes, sepse në njerë në nëzitime si për,
Dhënë, është më tepër proces mendorë, sepse jemi shenjë ajrja si betë fjalë, por e keni parasysh kur veprimet janë të nxituara, do të thënë vërtet ju e keni shumë të qartë se çfarë doni të arrini, vërtet ju e keni, sa thua, vizualizuar atë veprimin tuaj, vërtet po niseni drejt inovacionit të mundësive, gjërave të reja që askush s'ka menduar më përpara, keni ide vërtet inovative që të tjerët nuk i kanë dhe besoni në këto lloj idesh që keni dhe favorizore që është e vërteta veprimi juaj, por do dhe kujdes, okay? Do me thënë, çështja është që mundoni në këtë procesin tuaj të nisurit të këtyre gjërave kaq të rëndësishme, të dini vërtet se çfarë po bëni. Do me thënë, para marsh jam dakord, por dhe me kujdes, së her pas here, do me thënë, po, këtu ndryshimet janë shumë të mëdha ato çka po kërkoni të realizoni, duke se po kërkoni të realizoni një jetë të re, komplet të re, do të ndryshoni çdo gjë ta nisni nga e para. Është si fillim proces mendor, nuk është se konkretisht po e bëni këtë gjë, është në një plan, por edhe mund të realizohet, sido që ti të bëni kujdes. Bëni kujdes sepse ndonjëherë e ke parasysh kur del jashtë planifikimit edhe ja fut kod pastaj. Sido që ti jetë, po, është një ditë ku mund të arrijen gjëra. Pikë së pari si plan mendor, do me thonë duke biseduar, ose bashkëbiseduar, ose duke parashtruar mendimet që keni, pastaj ndoshta edhe në plan të mamë ashtu si shduhet. Një udhëtim edhe mund të bëni aty, për çështje punë, ose për të zgjidhur një çështje të caktuar, apo do diskutoni për çështje të tilla ditën e mërkur. Përsa i përket ditës së enjte, këtu si do që tjetë kemi fillimet të reja, si domus, përsa i përket aspektit personal, okay? Dhe jo vetëm, sepse këtu, nëse jem mirë shpirtërisht, atëre shumë gjëra mund të arrijen, por që sido që të jetë këtu gjithçka ju ofrohet krahapur, duket se gjërat po nisin tani nga e para, nisur pikë së pari nga aspekti personal, sikur se tash marrëdhëniet tuaja janë në çift, këtu mund të gëzoni jashtë masa shumë me një lidhje të re, me një njohje të re, me një thjesht mundësi të re që jepet një marrëdhënieje që kishte ngecur diku, por është edhe ditë, më thash kur e çik, më thash në moment fertiliteti, ku çdo gjë mund të arrihet. Dhe kur e kuptojmë këtë fertilitetin, çfarë kuptojmë? Që çdo gjë është e mundur të mbillet dhe të lulëzoj. Andi nga hiçi ç'është e vërteta, sepse është diçka që vjen papritur, por që ju ndihmon me të vërtetë të arrini, sa thua, të bëni diferencën në jetën tuaj. Dhe kjo gjë vlen edhe për sa i përket tash marrëdhënieve tuaja në çift, por edhe për sa i përket aspektit shoqëror ku nuk përjashtohet mundësia e një bashkëpunimi të ri, e një oferte pune të re, domethënë thjesht mundësi të reja realizimi që ju mbushin në shpirt, si ta thuash. Edhe një shtatzani e thashë gjithashtu. Për sa i përket ku isha tek ja isha. Po, për sa i përket ditës së premte, ditën e premte tu vini trurin të punoj dhe çfarë lloj vendimi që e merrni me mendje në kokë. Sigurisht që është vazhdimësia e asaj ditës së enjte, do të thënë çfarë lloj gjëje që ju vjen ditën e enjtë ose ju paraqitet si mundësia apo ja krijon juve vetes, vazhdon dhe intensifikohet dhe zhvillohet edhe më tepër gjatë ditës së premte, duke qenë se jeni më të sigurt për ato gjëra që po arrini, këtu çdo gjë është e mundur. Fundja ju meshkujt mund të gëzoni sepse keni gjetur personin e jetës tuaj më në fund dhe ju që jeni femra mund të kuptoni se jeni të lumtura me zgjedhjet që keni bërë deri më tani. Sido që të jetë, keni parasysh mos të ngatroni ëndrën me realitetin, mua thash kjo është një javë çik e çuditshme. Po ka sukses, por për ata që i ka syt hapur dhe janë me këmbë në tokë. Për të tjerët pastaj do sjellin tira pasoja. Dhe kalojmë tek dita e shtunë. Ditën e shtunë, o Zoti madh, shumë proces mendor ka kjo javë për ju. Më në fund i keni ide të qarta, më në fund e keni fituar atë kthjellimin, thatuash, mendor. Është thatuash një moment ku çdo gjë që thoni, çdo gjë që mendoni, çdo gjë që komunikoni duket se ka sukses, domethënë troket në derën e dur, tek personi i dur, arrini të përqëndroheni dhe me anë të këtij përqëndrimi arrini edhe rezultatet e dura. Keni vizion për sa i përket të ardhmes dhe me të vërtetë që mund të realizoni një mund të zhvilloni të krijoni një realitet të kapshëm prej këteje në vazhdim. Sido që të jetë, duket që po ja arrini më në fund të zhbllokoheni të paktën mendërisht nga problemet që keni pas deri më tani. Por që po, ditën e premte, për çfarë gjësh do thonë dhe çfarë gjësh do të bëni, do e bëni me mendje të plotë të qartë, sa e dini se çfarë po realizoni. Për sa i përket ditës së diel, shumë prej jush më në fund shkëputen nga e kaluara, nga dhimbja, nga vuajtjet, nga depresioni, nga të gjitha gjërat e këqija që keni kaluar, thash,
Fundja kjo është një javë që truri vjet shumë në punë, edhe ju bëni shumë punë me veten tuaj, të paktën në plan mendor keni për të arritur shumë gjëra të bukura dhe me të vërtetë do dini me sukses. Dhe në fund ajo çka arrije ditën e diel është që ikën çfarëdo lloj gjëje që duhet të ikë të largohet nga jeta juaj, çfarëdo lloj tradhtie, depresioni, zhgënjimi, lihen pas dhe jeni gati për të ecur përpara. Po si, pikë së pari falni veten tuaj dhe pastaj jeni gati të falni këtë tjetër dhe së fundi suani edhe shumë edhe thjesht vazhdoni përpara. Përshëndetje, përshëndetje shenjë binjakëve dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në këtë javë të re për shenjën tuaj, që do të bëni shumë kujdes ju që keni lidhur aty midis 10 ditëve të dytë dhe 10 ditëve të tretë, sepse java sot ashtu i ka punët, okay? Dhe edhe mund të gënjen, edhe mund t'ju gënjeni, edhe mund të mashtroheni, edhe mund ta mashtroni veten tuaj dhe mund t'i mendoni gjërat më bukur nga ç'janë, ecë gjë se çfarë do të ndodhi, do flasim pastaj pak më gjerë gjatë në lidhje me këtë gjë, jo të gjithë ndikojnë, kështu që prandaj ju them gjithmonë këtu janë parashikime të përgjithshme, për parashikime më të veçanta, më keni parë në video më specifike apo jo, që do më shihni përsëri pas të mbarojmë parashikimet e javës. Sidoqoftë ti e do më thën, po ju thosha që kjo është një javë që do kujdes, për që keni lindur në ditë 22 të 3, për e dini që janë parashikime të përgjithshme sikurse tash, për parashikime personale, më shkruani tek linku që keni në bio. Brenda muajit keni mundësi të më bëni sa pyetje të doni, të merrni përgjigje sa herë të doni duke bërë një subscribe, kështu që thjesht shfrytëzojeni edhe këtë mundësi. Në YouTube pastaj shikoni parashikimet e gjithë muajit dhe si ndikon veçanërisht specifikisht tek ju. Atëherë, dita e hënë nis me, sigurisht që kështu do niste, do niste tjetër. Ktu nuk favorizohet asnjë lloj gjë që ka të bëjë me sipërmarrje një herë, asnjë lloj gjë që ka të bëjë me biznes, asnjë lloj gjë që ka të bëjë me çështje personale, nëse jeni ju personi që i merr vendimet. Okej, okay? Domethënë këtu mos abuzoni me fortën që keni ose e kundërta, mos janë dy kaje që është e vërteta. O do abuzoni me fortën që keni, do tregojeni më arrogant, më do bini shumë në sytë të tjerë dhe ju bie reputacioni, ose pastaj thjesht bllokoheni dhe nuk bëni asë edhe një gjë. Sidoqoftë që thjesht bëni kujdes nëse se mund ta humbisni kontrollin dhe do çuditni shumë persona rreth vetes tuaj që ndryshe ju mendojnë dhe ndryshe vërtet do ju dini. Po ju them edhe një herë, për çështje personale, nëse jeni ju kryefamiliari, nëse jeni martesë dështuar, nëse jeni në situatë që duhet të merrni ju vendimet, atëherë mundoni të jeni sa më të logjikshëm dhe sa më konkret në ato gjëra që bëni, të sigurt se çfarë po kërkoni të arrini. Dhe për sa i përket pjesës tjetër pastaj kujdes sepse mund të arrini deri në dhunë ekstreme, mund të ju humbasi kontrolli, mund të përfshini situata që nuk keni të nuk jeni gati, futja ju nuk jeni persona që u shkoni dhe nga pas debateve dhe përplasjeve, por që kur ndofa ma, kush që pa dhe nuk pati fri nga ju. Kështu që bëni kujdes shumë nesër dhe kryesorja nuk investoni apo nuk merrni vendimet rëndësishme për sa i përket financave apo çështjeve që kanë të bëjnë me biznes. Për sa i përket ditës së martë, okay, në rregull, prisni deri ditën e martë, me sa duket ju pret një fitore pas një humbje të madhe, si ta themi, domethënë është dita ku edhe për sa i përket punës tuaj merrni vlerësimet që duhet, edhe për sa i përket shoqërisë ju vjen njohja e dur dhe mundësi do të keni për të realizuar, për të prekur famën, mund të ngrejnë në detyrë ose mund t'ju bëhet një ofertë më e mirë ose thjesht investimet që keni bërë më përpara, duket se gjërat ju ecin shumë mirë, për ju jeni në botën e artit, për ju jeni në pas projektorëve, kupton, për ju që e keni një farë audiencë, me sa duket audienca juaj rritet ose klientela juaj rritet dhe sidoqoftë tjetër është një ditë që të gjithë janë, të gjithë sytë janë të kthyer nga ju dhe ti je shpret shumë sukses ditën e martë. Nuk e di çfarë lëvizje do të bëni dhe nuk e di se në çfarë pozicioni do të ndodheni, por duket se vërtet keni për të hasur një sukses shumë të rëndësishëm. Sidoqoftë tjetër, nëse kapni mundësinë ditës së martë, ju del me triumf dhe me sukses çdo gjë, sidomos në aspektin profesional. Po tani nuk mund ta përjashtoj dhe atë personal, thjesht këtu ndërthurë më tepër financat dhe gjërat të tilla, do të them, puna, përpjekjet e këto me rad, pra keni sukses aty. Për sa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur, këtu nuk e di pse keni kaq të vështirë të projektoni të ardhmen tuaj. Domethënë, vërtet jeni një ditë po një ditë jo brenda kësaj jave. Nis java jo dhe aq mirë, përfundon pastaj me vërtet vlerësim shumë të madh, arritje shumë të mëdha, por çështja është se aty diku nga e mërkura mes javës, prapë e humbisni fokusin tuaj, prapë
ju mungon ajo vizioni përse i përket të ardhmes, domethënë vërtet e arrita këtë gjë, po tani çfarë bëhet? Kështu që mundohuni të mos merrni vendime të rëndësishme ditën e mërkur, nuk do dini as vetë se çfarë po bëni, do ju mungoj ai vizioni sikurse thash, dhe shumë pjesa më një pjesë e mirë juaja, nëse jeni nisur për diku, kthimi kur të vini këtu në Aden nuk do ju pëlqej as pak. Domethënë nuk e çfarë do gjeni, por duket se nuk do ju pëlqej as pak. Shumë prej jush gjithashtu mund të jeni në përpjekje sipër për të lëvizur me banes ose për të bërë ndryshime në punën tuaj, por që akoma këto gjëra të qarta nuk i keni. Pra e doni ndryshimin, por realisht nuk dini se si të arrini ose nuk dini se çfarë emri t'i vini. Dhe me këto gjëra do të jeni shumë të angazhuar dhe shumë në pikpyetje të mëdha ditën e mërkurë. Fundja dhe sikur t'ju vinë mundësitë apo dikush t'i thotë more, si do ta bësh apo çfarë do bësh, ju do ngecni, nuk do dini se çfarë të thoni apo si të veproni. Tani, për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte më vjen keq që gjërat i keni kështu një ditë po një ditë jo, por sido që të jetë unë do të thosha mundoni që gjërat mos i kërkoni të bëhen me dhunë, mos ngulni këmbë për gjëra që e shikoni që nuk ju eci sipas mënyrës tuaj, lërini thjesht gjatë rjedhin natyrshëm. Tani nëse vini re se dikush po ju imponohet ose po ju kërkon që ju të merrni vendime pa dashur që ju të pozicionoheni, atëherë jepini fund çfarëdo lloj gjë qoftë, një marrëdhënie në çift, një bashkëpunim, një çfarëdo lloj gjë qoftë, jep tregojini rrugën. Por po, vjet re që dita e enjte mbart një goxha trysni në veten e vet, mbart një goxha tension, ka persona që duan t'ju manipulojnë, t'ju kontrollojnë ose t'ju çojnë me ujrat e tyre, ndërkohë që nuk jeni gati fare për këtë gjë. Dhe po ju them, nëse nuk jeni gati, nëse nuk doni të pozicionoheni ose thjesht nuk e pranoni atë ndërhyrjen tiraninë, çfarëdo lloj gjë qoftë nga persona të tjerë, thjesht jepini fund, por kujdes mos t'jeni ju këta persona se do e pësoni keq. Shumë keq keni për ta pësuar, kështu që bëni kujdes. Për sa i përket ditës së premte tani, ditën e premte më në fund, si do thuash, vërtet që shumë herë keni shijuar tradhtin apo jo, në kurrizin tuaj, por që këtu gjërat, kjo është si, me thënë të drejtën, ka pa kuptimin e kullës, që do të thotë çfarëdo lloj gjëje që ndodh, dhe është e rrezikshme apo është apo vjen pa rreziku apo vjen papritur apo pa pandehur dhe nuk e di se çfarë, në fund model me sukses. Dhe këtu sido që diet, le të themi që i shpëtoni rrezikut pushime, mësoni çfarë ju fshihej prapa krave, kush janë armiqtë tuaj, hidhni pas krave gjitha vështirësitë, domethënë është momenti ku shpëtoni pushime nga një vështirësi shumë e madhe. Mund të jetë një tradhti, sepse në fakt për gjëra të tilla po flasim, mund të jetë një tradhti, mund të jetë një kurth, mund të jetë një goditje pas shpinës, sikurse thash, një zhgënjim shumë i madh, çfarëdo lloj gjëje qoftë, mund të jetë një proces mendori juaj që u vë poshtë, çfarëdo lloj gjëje qoftë ose fjalë komunikime, dikë që do t'ju amarin në kthes, nuk ju gjen asgjë keqe, domethën duket sikur gjërat thjesht kalojnë para syve tuaj, por nuk ju prekin as pak. Fundja jeni të gatshëm ditën e enjte të mblidhni veten, të vazhdoni prej aty ku e latë, kaluara nuk është më pjesë juaja, nuk ju shqetëson më. Ditën e shtunë tani, akoma ende nuk keni arritur dot realizimet tuaja më të mëdha. Pjesa më e madhe për ju do të ndjeni të dështuar në punën tuaj, sidomos që jeni në botën e biznesit. Shumë prej jush mund të jeni të zhgënjur nga çështje që kanë të bëjnë me shtetin, me autoritetet e shtetit ose thjesht ta thuash me zyra shteti ose thjesht çështje shtetërore. Shumë prej jush mund të prisnit një lëvizje me banes ose blerë një banes ose ardhje një fëmijë në jetën tuaj. Pra le të themi që këtu një qëllim juaj, një qëllim shumë i madh për të cilin ju kishit edhe shpresuar shumë ose edhe punuar fort, me sa duket nuk ju shkon ashtu si që duhet, nuk realizohet, por nuk realizohet sepse ka një arsye pse. Ju mendoni ndoshta se kjo ishte gjëja me madhe, me bukur, me rëndësishmja që do mund të ndodhet t'ju qonë të afrë lumëturisë, ndërkohë që vjet re që nuk është realisht kështu, ndoshta prandaj dhe nuk u realizua, sepse ju pret diçka edhe me madhe akoma, ndryshe nga që statuashe me mendonit ju, pra është një ngecje e përkohshme, një mos realizimi përkohshëm, që ka si qëllim të tregoj se, pa varse ju mendonit se kjo ishte arritja me madhe juaja, nuk është asgjë tjetër vetë se thjesht një gur për të arritur atë më të madhen, okay? Kështu që mos u mërzisni, nuk do zgjasi shumë kjo fazë, ose nëse kjo gjë nuk u realizua sepse u pret diçka më e mirë akoma, më e madhe. Nuk u realizua një martesë, nuk u realizua një bashkëtesë, nuk u realizua një fëmijë. Çfarëdo lloj gjëje qoftë ka një arsye pse nuk u realizua, to kuptoni këtë gjë më vonë. Për sa i përket ditës së diel tani, shumë mirë favorizohen goxha çështje që kanë të bëjnë me financa, le të themi. Por sido që të jetë, si arrihet kjo gjë, duke qenë të disiplinuar, duke qenë të matur, duke e mbledhur dorën, duke mos harxhuar, duke bërë edhe përshtatjet e nevojshme në
në jetën tuaj të përditshme, sa harxhoj, sa fitoj, ku duhet i çoj dhe ku s'duhet i çoj. Domethënë, është ai momenti ku hartoni strategjitë tuaja dhe ju shikoni ku i keni përfitimet tuaja dhe ku i keni humbjet tuaja dhe pasi ta bëni pikërisht këtë gjë, atëherë kuptoni se ku keni gabuar dhe ku s'duhet të gaboni më. Por sido që të jetë, është një ditë që tregon se dita e diel gjërat janë të njëjta dhe nuk ndryshojnë, por edhe kjo rutina, si ta thosh, këto gjëra që nuk ndryshojnë kanë një arsye ose kanë dhe ato thelbin e tyre dhe rëndësinë e tyre. Kështu që mos u shpërqendroni, qëndroni të fokusuar në atë çka doni të arrini, fundi ato çfarë do nisni ditën e diel dhe do i përfundoni, dhe po, punët tuaja kanë për të ecur dhe keni për të pasur fitim, por dhe do bëni atë balancin midis humbjeve dhe fitimeve. Përshëndetje, përshëndetje shenjë gaforet, si ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, që sa të lumtur duhet të jeni nesër, data 17 dhe afërdita po edhe Merkuri kaloi në shenjën tuaj, do ju bëj çik lëmsh në fillim. Po shumë pas tem se gjërat do të rregullohen më mirë. Kujdes në qoftë do keni kthime nga e kaluara ose di kthime nga e kaluara sepse do ta bëni jetën çorb, ju sa jeni motiv. Merkuri në shenjën tuaj ju bën edhe me motiv akoma, pra nuk punoni më, nuk arsyetoni më me logjik, por arsyetoni me zemër, me intuit, me ajo çka ju thot, po ndonjëherë mund të jetë gabuar. Plus që këto krijojnë një aspekt jo fort të favorshëm me diçka tjetër ndihmatan, kështu që ej, do flasim për to në mënyrë më të detajuar, por që për këtë javë do i thosha juve të dhjetë ditë të parë të bëni të pak kujdes. Tani këtu janë parashikime të përgjithshme, parashikime personale mund të më shkruani te linku që keni në bio dhe shfrytëzojeni atë subscribe-in, atë abonimin mujor për të bërë pyetje dhe për të marrë përgjigje saktë tonë brenda muajit. Java nis me ditën e hënë, bravo, shumë bukur. Kjo letër mua më pëlqen jashtë masë shumë, nuk e ka kuptimin fort të mirë, por që varet se si e interpreton. Atëherë kjo është letra e sakrificës, është letra e vuajtjes, është letra e bllokesës mendore dhe fizike që personi ja shkakton vetë vetes. Do të thënë, nëse ditën e hënë do të ndjeni se gjërat nuk ju ecin, se ju ka lënë fati pas dore, se të shkretët ju sa po vuani, se sa do që përpiqeni të sakrifikojeni për tjetrin, tjetrin nuk ndryshon, do të kuptoni se ky është dhe gabimi më i madh që keni bërë dhe po vazhdoni ta bëni në jetën tuaj. Pse? Sepse ajo çka nuk mund të ndryshoj përse jashtëmi, nuk ndryshon sepse nuk e ndryshuar ose përse brendshmi. Edhe një herë duke e thënë, nuk ja vlet të sakrifikoheni për askënd, në qoftë se nuk jeni sakrifikuar pikë së pari për veten tuaj. Dhe kur situata nuk ndryshon, do të thotë që duhet të ndryshoni jetën tuaj. Sido që të jetë, keni nevojë për orientim, keni nevojë për ndryshime dhe janë ndryshime të cilat vijnë vetëm pasi ju e keni bindur veten se duhet të ndryshoni. Kujdes nesër nga çfarë do gjë që ka të bëjë me vese, çfarë do gjë që ka të bëjë me substanca, kujdes me ushqime, çfarë do konsumoni, sepse normalisht është dhe letër që të regon helmime, ose kujdes nga barnat, që ose jeni, keni farë problemi me shëndetin, ledzoni mirë për shkrimin, si përdoret, që shpërdoret, pra, jeni të kujdes shumë e qëfar do dhe gje që është kimikate, okej? Okay? Sepse mund të keni probleme dhe në që ose nesë rudëtoni, me në një anije, me në nuk e di u lidh puna me ujin, në përgjithësi bëni kujdes, nga qëfar do dhe gje lëngshme, e ujshme edhe toksike, si kurse po thosha. Por që po, në vija të përgjithshme pastaj do i thosha nëse nesër nuk po ju ecin gjërat siç doni ju, një këshill do jap vetëm. Mësoni të lini gjërat të rrjedhin natyrshëm, pa ndërhyrë dhe pa u munduar ta ndryshoni fatin tuaj sepse i bëni gjërat më keq. Kaq po ju them. Dhe nesër po është ditë që nuk marrim vendime sepse edhe sikur ti merr këto vendime do i merrit në favorin e tjetrit dhe në disfavorin tuaj. Atëherë përsa i përket ditës nuk favorizon financat dita e nesërme dhe asnjë gjë që ka të bëjë me vendimarrje të rëndësishme. Dhe kujdes kushdo që ju vjen dhe ju parashitet si shpëtimtar apo sozi apo nuk e diun se çfarë, nuk i ka qëllimet e pastra. Bëni kujdes nga gënjeshtrat, mashtrimet e gjëra të tilla. Okej, okay? Bëni shumë kujdes. Tani përsa i përket ditës së martë, ajo çka do nisi ditën e hënë, me sa duket do zbulohet ditën e martë. Ju më në fund shpëtoni nga një keqbërës në jetën tuaj, ose dikush po përpiqet ju mashtronit, ju gënjente me radhë. Sido që të jetë, dita e martë sjell një tjetër lloj procesi, është një proces spiritual, dhe është një proces më tepër psikologjik, që arrihet të përfundoj si proces i gjerë dhe i gjatë mendor dhe jo vetëm, në me thënë ditën e martë për ju, i bje që këtu shkëputeni totalisht nga kaluara, nga çfarë do gjë që u lidh me të kaluarën, në marrëdhënie tuaja personale, ndërpersonale, në marrëdhënie në çift, në familjen tuaj si fëmijë, ju që keni kaluar fëmijëri traumatike, duket se e gjeni forcën të përballeni me hijet dhe pasigurinë tuaja dhe fundja falni veten, do të thënë gjithçka nis nga momenti që ju e falni veten, por është edhe momenti ku frika largohet, fiksimet largohen, mësoni shumë të vërteta si tradhti për shembull e gjëra të tilla ne të
të martën, pra është dita, le të themi, jetë së vërtetës, okej? E së vërtetës dhe të daljes së vërtetës në, pa, në dritë. Përse i përket, dhe nuk do keni mundje ekonomiko-financiare dhe favorizojnë udhëtimet, ditën e martë, për ju, pak për pjesën të mirë për jush. Përse i përket tani, ditës, edhe unë se do të thosha për udhëtime, pas datës 20 në vazhdim. Kemi dhe një hënë të plot në shenjën e Britsjapit, ju ndikon dhe juve, aty se do ishte të shkesh, që po, pas datës 20, në data 20 në vazhdim. Atëre, përse i përket ditës e mërkur, ditën e mërkur, po, jo, nuk, do më thonë të thosha përse i përket ditës e mërkur, që më në fund keni më tepër vetbesim tek vetja juaj, nëse ju kanë borxhe, duket se ato borxhe ju akthejnë, ose nëse i keni ju borxhe, duket se i shlyeni, keni një vetbesim të plotë dhe zgjoheni nga ëndrat më në fund ose kuptoni potencialin tuaj më të lartë, më të madh. Shumë prej jush që jeni në një marrëdhënie zbuloni se kush ishte personi që po ju traftonte, personi me cilin jeni, dhe ju që jeni në një marrëdhënie ku pa dashje ndoshta jeni përfshirë, ku nuk keni ju personi i parë, po jeni i dyti, atëherë duket se nuk e doni më këtë gjë, do kërkoni të shkëputeni. Fundja, ju që jeni femra, nuk do doni më të përfshirni në situata të tilla ku jeni personi i dytë i jetës së dikujt dhe ekonomiko-financiarisht duket se merrni frymë. Gjithashtu duhet të thënë se çfarëdo ngjecje, çfarëdo bllokese, çfarëdo testi që mund të keni pas deri tani, duket se nuk ekziston më dhe sidomos ato lloj testesh që mund të kenë qenë si pasojë e diçka je të bërë për një shoqe jetë të ngushtë që mendoni se kishit, një të dashure psikopatike apo si ta thuash toksike që e kishit, një vjere apo një kunate apo diçka je të tillë, da jesh e merat, pra çfarë do të gjë që mund të jetë bërë, le të themi, e umbet fuqinë e vet, pikërisht ditën e mërkurë. Pra u a thash më shumë se ka çfarë t'ju them. Pra fillojnë gjërat e lëvizin natyrshëm. Pas së mërkurës, po që që të mërkurën do e ndjeni këtë lloj energjie. Tani përsej për këtë ditës së enjte, ditën e enjte, do të thënë, është ajo, është ai momenti ku çfarëdo lloj gjëje të vinë në jetën tuaj që duket sikur po shkatërroheni ose sa thua po posoni dëme të mëdha, përkundrazi, duhet të thoni faleminderit këtij momenti, ditën e enjte shpëtoni përqime nga një rrezik shumë i madh. Mund të jetë një aksident që kalon para syve tuaja, mund të jetë një humbje shumë e madhe ekonomiko-financiare, mund të jetë një përdashje ndarje, çfarëdo lloj gjëje qoftë niset po nuk bitiset, dhe juve nuk ju del asgjë për keq, përkundrazi ju del për mirë. Por edhe nëse ndodh që të prishet një bashkëpunim apo të arrini në një debat aq të fortë që të mbaroj një lidhje, një marrëdhënie, atëre në këtë rast themi se më mirë që ndodhi, sepse nëse do vazhdonte do ishte situata më keq. Pra, le ta marrim shkurt dhe të bijem shkurt. Çfarë do të gjë që vjen në jetën tuaj në mënyrë të tillë të papritur, intensive, si ta thuash, dhe shokuese, ditën e enjte nuk ju ndodh asgjë e keqe, përkundrazi, gjërat ndodhin për më mirë. Kështu që vjeni vetëm shumë me faj ditën me faj, me fat ditën e enjte, shumë për ju shpëtoni nga e pabëra, si ta thuash. Do të thash shpëtoni nga një rrezik shumë shumë i madh. Përsa i përket tani ditës së premte, ditën e premte, shumë bukur. Këtu tradhti, gënjeshtra, ju vetë iluziononi veten tuaj, vetë keni mbyllur veten tuaj në këtë botë ose në këtë botë e errët, të themi. Jashtë të tjerëve, kupton, do të thonë, vetë po e dënoni veten tuaj, çdo gjë është e mundur, vetë mund të zgjidheni, asgjë nuk ju mban aty brenda ku jeni futur, mund të jetë një marrëdhënie toksike nga cila nuk dilni, mund të jetë thjesht bindur, mund të ketë një thjesht bindur veten tuaj se ky është realiteti, ndërkohë që realiteti s'ka fare lidhje, do të thonë pse ja bëni këto gjëra vetes tuaj nuk e di. Është një soi si të dënosh veten për diçka për cilën nuk ka faj. Kështu që realizimi ja ku është mos u thua asgjë s'ju pengon. Rruga është e hapur, po ta shikosh. Këtu janë vetëm dhe këto i keni vënë ju vet. Janë, sido që të jetë, nuk jam pengesa, këto shumë i mund të ktheheni dhe të vazhdoni përpara dhe ja ku e keni realizimin. Ju kërkoni ta mbani veten këtu ku jeni. Ju nuk doni të dilni nga kjo situatë. Dhe nga kjo gjë do të ndihmoj vetëm vetja juaj. Fundja mos harroni që kështu nis java, java kështu nis me ju që po dënoni veten tuaj. Psi, duke mbetur në një situatë të ngecur, qoftë një marrëdhënie në çift, qoftë një bashkëpunim, qoftë një çështje familjare, çfarëdo gjë qoftë, dhe vetë keni dhe në dorë të mund të shpëtoni pikërisht nga kjo gjë. Edhe pse ju duket sikur se keni forcën, besoni forca aty është. Ishte premtja kjo. Por sa i përket të së shtun, ditën e shtun, po, kjo është një ditë që, nuk e di, ju që jeni femra, mund të dilni si femra
mund të prishet reputacioni juaj, si të jeni femra, si të jeni meshkuj. Ekonomiko-financiarisht mund të ndjeni të bllokuar ose sa thua duket se dalin shpenzime të paparashikuara. Në vija të përgjithshme le të themi që as për sa i përket dashurisë, as për sa i përket bollëkut, as për sa i përket financave, as për sa i përket punës dhe arritjeve materiale të saj, asgjë nuk duket se del mirë, por edhe reputacioni juaj duket se poston një farë sa thua humbje, kështu që bëni kujdes me këtë pjesë. Tani për sa i përket ditës së diel, ditën e diel këtu mundoni të bëni dhe kompromise në një jetën tuaj, do të thënë jeni shumë absolut brenda kësaj jave, të do të thënë sa thua duket sikur doni me se s'bën të vuani. Dhe këtë e krijoni vet ju, kështu që këmbulni kot për gjëra që nuk ja vlen, po i flasin të gjithë po i s'po dëgjoni, do i bëni dëm vetes kurse e keni nisur. Ta vëni re këtë gjë pas kësaj jave që po diskutojmë. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Luanit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, të janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Sigurisht që like follow share këto gjëra dje, nuk harroni janë parashikime të përgjithshme dhe nuk do ta përsëris më. E gjeni se gjeni veten, kush e ka atë, nuk e di. Edhe gjeni dhe se gjeni, nuk do të këmbgurte kjo gjë. Por për parashikime personale keni mundësinë më shkruani tek linku që keni në bio, rezervoni takimin tuaj në privat. Dhe aty pastaj po flasim tamam siç duhet të flasim, ne analizojmë gjërat ashtu siç duhet të analizojmë. Tani për sa i përket abonimit mujor, po, mund të përdorni atë abonim mujor për t'i dhënë vetes mundësi për më shumë pyetje dhe përgjigje brenda një muaji të tërë. Ndaj edhe keni vetë dorës të thuash. Tani në YouTube shikoni akoma parashikimet e muajit, jeni akoma në kohë. Dhe vazhdojmë dhe nis java për ju me. Okej, okay, këtu kemi propozime, të paktën për sa i përket aspektit sentimental, ose si të thua çfarëdo gjë që u vjen si propozim apo si ofertë apo si ftesë ditën e hënë, duket se ju mbush me kënaqësi. Okej, okay, domethënë, është ai momenti ku dhe ju vetë do të ndjeni plot, dhe ju do të ndjeni të gatshëm për të dhënë, jo vetëm për të marrë. Dhe ju do të ndjeni se ka ardhur momenti për të vendosur se çfarë do të ardhmen. Jeni ju ata të cilët do i bëni këto propozime ose këto oferta, domethënë është dy kashe. Ose thjesht nesër jeni keni fatin e mirë të njihni persona të cilët duan të hynë jetën tuaj dhe t'ju ofrojnë diçka, sot jeni ju ata të cilët doli të hidhni hapin e radhës. Pra favorizojnë ditën e hënë dalje, takimet, kontaktet e reja, njohjet e reja, jashtë masës shumë favorizojnë këto gjëra dhe në qoftë se e ndjeni veten gati për të hedhur hapin e radhës drejt një realizimi tuaj, pse jo edhe ekonomiko-financiar apo edhe që ka të bëjë me punën tuaj për një bashkëpunim fundja apo jo, por që kjo do ju mbushte shumë në shpirt, atëherë po edhe kjo gjë mund të jetë e mundur nesër. Por nesër pra, më tepër kemi oferta, propozime, kërkesa, ftesa, gjëra të tilla që dalin shumë mirë. Te fundja personi që takoni nesër ka një farë sharmi, ka një farë. Ama me kujdes, mos bini me turin sepse tham, java është çik e çuditshme, ndaj të bëni kujdes. Përse i përket ditës së martë, ditën e martë jeni ju, sa thuash, ata që vendosni për të ardhmen tuaj, mund të arrini çfarëdo lloj gjëje të mundur ditën e martë, jeni të mbrojtur nga çfarëdo lloj fatkeqësie, keni intuitën ashtu sikurse duhet ta keni, keni atë gridën ashtu sikurse duhet të jetë për të arritur gjëra që duhet të arrini. Nuk keni bllokesa, nuk keni asnjë lloj bllokese, asnjë lloj pengese, çdo gjë mund ta arrini ashtu sikurse ju dëshironi që ta arrini. Vetëm do ju thosha mundoni që të jeni sa më pak trysnues ose sa më pak agresiv në mënyrë se si kërkoni gjërat tuaja. Po ta shikosh të mirë Luani apo jo. Kështu që hëna në Luan zgjon atë forcën brenda vetes tuaj, ju bën impulsiv nga natyra apo impulsiv për mirë jo për keq. Dhe mund të arrini çfarëdo gjë që doni të arrini, si në punë, si në financa, si në marrëdhëniet tuaja me seksin tjetër, domethënë çdo gjë është e mundur. Të arrijet vetëm kujdes atë jeni dhe nevrikër, kujdes do me thënë temperamentin tuaj, mos dilin nga vetja dhe mos kryoni situata. Me thënë, mundon të jeni me këmë në tokë, sa më shumë të jeni me këmë në tokë, mirë do ishte. Përsa i përket tani ditës së mërkur, ditën e mërkur, kjo është dita e manifestimit, ose kjo është dita e arritjeve më të larta dhe më të mëdha, çdo gjë është e mundur. Ditën e mërkur, fundja është një realitet që vetë ju e keni krijuar, prej një kohë shumë të gjatë, ka të bëj me punën, ka të bëj me komunikimin në vijat të përgjishme, ka të bëj me rjetet sociale, ka të bëj me jetën tuaj në vijat të përgjishme, pra duket se një ëndër merë frym më në fund, ose merë form konkrete, dhe
Sa thua çdo gjë është e mundur, por mos harroni këtë gjë që keni krijuar juve vet. Tani çfarë do lloj çfarë do lloj lajmi që merrni këtë ditë, çfarë do lloj komunikimi që krijohet, çdo persona që vjen në jetën tuaj, duket se vin me qëllimin që t'ju bëjnë të realizoheni, okay? Domethënë, vin me qëllimin që ju të arrini atë ëndrrën tuaj ta bëni realitet sikurse thash, dhe po favorizojnë shumë ata persona prej jush që janë brenda botës së biznesit, pse jo, janë botës së tregtisë, së turizmit, të komunikimit, të vjet të përgjithshme, të reklamës, të mediave, ju të sa thua të shkrimit, të jeni shkrimtar ose publicista, pra favorizohet shumë kjo gjë. Puna dhe edhe dokumentat janë gjithashtu të përfshira pikërisht në këtë gjë. Kështu që po, dita e mërkurës, dita e manifestimit, okay, mund të manifestoni çfarë të doni, se thjesht diçka që keni manifestuar bëhet realitet. Tani përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte, wow, dhe shumë bukur, të paktën përsa i përket marrëdhënieve në çift, kjo është një letër super e bukur, ku shumë bukur dhe shumë mirë, ose arrihet një farë caktimi një date për fejes, për martesë, për bashkëjetesë dhe më në fund jemi të lumtur ose shumë prej jush të cilët e keni parë familjen tuaj të ndarë ose keni pas të ndarë për një farë kohë, un jam tuti aty dhe diku jemi, bashkohemi gjithë bashkë dhe jemi më në fund të lumtur, pra stabilitet ekonomiko-financiar, stabilitet më në fund përse i përket marrëdhënieve. Në çift, ku pjesa më e madhe prej jush takoni persona që do qëndrojnë në jetën tuaj dhe duket që çojnë prandaj, ose ju që keni gjetur duket se janë me këmbë në tokë ta persona dhe shkoni më tej me ta, pra është momenti i realizimit të stabilitetit dhe i gjërave konkrete që vinë në jetën tuaj më në fund. Gjithashtu mund të mblidheni brenda familjes për të festuar diçka ose mund të prisni brenda familjes persona që keni shumë kohë pa i parë. Mund të jenë motra vëllezër që jetojnë jashtë. Në përgjithësi domethënë janë momente të tilla të lumtura ditën e enjte. Ditën e premte, bravo, shumë i favorizojnë tuaj edhe financat. Përsëri, domethënë puna juaj prap duket se ecën mirë, duket se favorizojnë investime, duket se financat po ju ecin mirë fal investimeve që keni bërë ose punës që keni bërë. Çfarë do lloj planifikimi që keni lidhje me të ardhmen ju ecën mirë, pra çfarë do lloj bisede që bëhet ose çfarë do lloj planifikimi që parashtrohet, duket se ka premisa për të ecur shumë mirë, bisedat ecin domethënë ditën e premte goxha në lidhje me financat sidomos, kështu që ose të thuash jeni në avantazh për sa i përket këtyre çështjeve dhe mundon ta shfrytëzoni ditën e premte pikërisht për këtë gjë. Pra, çfarë do lloj mundësie që ju jepet, kapeni. Kapeni dhe pse jo, guxoni dhe ju të shprehni mendimin tuaj sepse nuk i diet kur se kush pajtohet me mendimet tuaja dhe është dakord me ato çka ju thoni, dhe në fund bashkëpunimi apo qasja e njëjtë ju çon edhe në fitime të mëdha. Por që po është ditë ku investojmë, investojmë ose kemi investuar dhe kemi fitimet tona. Investojmë dhe si ide, dhe pra përkthehen në fitime këto gjëra. Pra kjo ishte e premtja, nëse nuk gabojmë, hënë martë më kurrë, e po. Përsa i përket ditës së shtunë tani, po, do më bëni çik kujdes ditën e shtunë, pjesa më e madhe prej jush mund të zhgënjeheni nga persona të caktuar dhe në jetën personale dhe në atë profesionale. Këtu do kuptoni se keni dhënë shumë, po s'keni marrë asgjë në këmbim. Këtu do kuptoni se karma është e vërtet, është reale, ka është mëse e prekshme dhe gjithashtu është ai momenti ku kuptoni se nëse nuk humbet diçka nuk fiton diçka tjetër. Po sido që të jetë nuk favorizohen fare çështjet që kanë të bëjnë me marrëdhëniet në çift, sepse këtu çfarë lloj bisede që do nisi do bitiset keq, nuk favorizohen biseda përsëri të rëndësishme që kanë lidhje me njërë takëri ose s'do vej çështja e kësaj pune apo s'do vej ky bashkëpunim, sepse nuk ecet mirë në lidhje me një çështje gjyqësore, nëse do bisedoni me një person që po ju premton diçka apo duket se ka diçka në dorë, unë do thosha mos i besoni shumë dhe mos i merrni shumë seriozisht çfarë thotë, sepse asgjë me sa duket nuk ka të në dorë, nuk e di se sa realisht ka gjyqja apo seanca ditën e shtunë të tilla, por që duket se nuk ecet siç e doni ju. Pra, në bashkëpunime, në çështje bashkëpunime, çështje ligjore, çështje notariale, çështje dokumentacioni në vija të përgjithshme, zyrash apo edhe personale edhe të tilla gjëra, pra nuk favorizohen ditën e shtunë, do shkoni që do ngecni. Do ngecni, do shikoni që personat me të cilët jeni në bashkëpunim me ta, qoftë në jetën personale, profesionale, çfarë do të gjë qoftë, janë të korruptuar, janë gënjeshtar, janë për të mos u marr parasysh, mund të zbuloni një tradhti e gjëra të tilla ditën e shtunë. Për sa i përket ditës së diel tani, ditën e diel s'ka gjë sepse pavarësisht se si ecin gjërat
ditën e shtunë për pjesë më të madhe prej jush, ditën e diel shumë prej të paktën në shpirt do të ndihmë të realizuar dhe dijeni më në fund se ëndrat tuaja bëhen realitet, më në fund u realizuat, shumë prej do të keni një goxha sukses, në jetën personale, profesionale. Pra nuk ka rëndësi çfarë nuk realizohet ditën e shtunë, sepse shumë ish për blerin ditën e diel pjesa më e madhe prej jush. Kështu që po, arrijen ato gjëra që doni të arrijnë, objektivat tuaja, sa thua është përfitoni, sa thua është përbleni për mundimin tuaj dhe kjo më tepër ju mbush në shpirt, dhe që do më shumë se kaq, domethënë kjo është edhe ideja, të mbushësh në shpirt e fëmijët të ndjesh i realizuar apo jo. Gjë që me sa duket e keni dhe arrini ditën e diel. Ku? Në të gjitha fushat e jetës tuaj. Thjesht do të keni një ndjesi të tillë, jeni plot, nuk ju mungon asgjë dhe thjesht jeni të realizuar, okay? Më tepër në aspektin sentimental të ndjenjave të shpirtit, si do thua. Përshëndetje, përshëndetje shenjë Virgjëreshës, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Do më bëni kujdes, ju që keni lidhur nga fundi i djeditësit të dytë me fillimet të djeditësit të tretë, ose thjesht djeditësit të tretë, le të themi, sepse është çike çuditshme kjo javë dhe ju bën pak sa çorb, me thënë të drejtën, ju prish goxha punë, nëse nuk do jeni të vëmendshëm, andaj do bëni kujdes. Në përgjithësi le të themi që thjesht bëni kujdes, okay? Dhe sigurisht nuk harroni që këto janë parashikime të përgjithshme. Për parashikime personale dini dhe vetë shumë që më shkruan tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat dhe keni dhe mundësinë e abonimit mujor për të më bërë pyetje dhe për të marrë përgjigje sa doni brenda muajit. Tu like, follow, share, të sigurisht vazhdojmë. Vazhdojmë dhe dita e hënë është një ditë ku e nisni me shumë entuziazëm, jeni shumë, çfarë të thuash tani, retor, jeni shumë drejt së ardhmes, ju keni ato statuash, keni ato vizionin e dur, gjëra duket se po ju ecin mirë, jeni të gatshëm për çfarëdo lloj mundësie të re që ju vjen dhe paka shumë jeni çik se ata Don Juanët, të thuash, të thuash Don Kishotët që po nisen për realizimet të mëdha. Po ka për të pas shumë komunikim dita e nesërme, edhe ju me sa duket do të jeni brenda gjërave, lajmi që do të merrni pjesa më e madhe prej tyre duket se do të jenë të mira, por kujdes. Kujdes sepse edhe mund të ta teproni pak me sjelljen tuaj dhe mund të jeni më tepër entuziast nga ç'duhet, është ajo që u thash, mundoni të qëndroni me këmbën në tokë dhe më struturoni më shumë nga ç'duhet. Nëse mund të hartoni plane që kanë lidhje me të ardhmen, mundoni ta bëni në përputhje me realitetin dhe vizioni duhet të jetë me baza, okay? Jo thjesht eci dhe ku të më dali. Pra është ditë e bukur, mund të jeni aktiv dhe në shoqëri dhe në komunikim dhe në çfarë do lloj gjëje, po mund të arrini më me kollajlëk ato objektivat tuaja, por do të jetë me kujdes. Për sa i përket ditës së martë, po perëndia ime, shumë prej jush po do e mbyllni diçka dhe nuk më çudi, është vërtet kështu siç është, këtu siç e tregon. Këtu shumë prej jush do detyroheni një marrëdhënie të jetë në fund, dhe më tepër për marrëdhënie po flasim, por nuk është e thënë se s'bën të jetë një marrëdhënie në çift, siç e interpretoni apo e çoni ju pjesën më të madhe të kohës. Mund të jetë një bashkëpunim që ju kushton shumë. Mund të jetë thjesht një person ikën, largohet përfundimisht nga jeta juaj. Mund të ndjeni se keni humbur veten, pra mund të mbisni totalisht kontaktin me veten tuaj. Domethënë është një humbje shumë e madhe. Ju rëndon psikologjikisht dhe emotivisht asi bëhet fjalë, është ditë ku jo me se zvon do e përjetoni një traumë apo një humbje të madhe apo gjëra të tilla, po mund të ridalin, mund të rishfaqen çështjet e tilla në sipërfaqe, mund të ketë bëjë me të kaluarën, por çdo që jetë po. Kjo ditë ka vetëm një emër, domethënë humbje dhe ndjenja që ndjellin pasigurinë, ndjellin frikën, ndjellin mosbesimin dhe ju vinë mendime të këqija në kokë, domethënë do bëni kujdes me ditën e martë sepse është një ditë kurth për sa i përket mendjes më tepër dhe motivitetit, domethënë ju më tepër ja shkaktoni dëmin vetes sesa realisht dëmi është aty. Por konkretisht le të themi që disa prej jush dhe do detyrojnë të jepni fund një marrëdhënieje ose diçka që thjesht nuk ju shkon më dhe nuk ju ecën më. Kujdes, kujdes vetëm mos t'ia bëni ju vetë vetes tuaj gjithë ato gjë që po them. Domethënë ta çoni veten në ato lloj ekstremiteti ku ju vjen ndot nga vetja, do ta them, ku e gjykoni veten më ashpër nga ç'duhet, nuk duhet bërë gjëra të tilla. Nuk keni pse pendoheni për gjëra që thjesht ikën, mbaruan dhe nuk kthehen më. Mundoni të jetoni tani realitetin për atë çka është, por sido që të jetë kujdes me ditën e marrë sepse mbart një lloj motiviteti shumë negativ, shumë e vështirë si ditë. Për sa i përket ditës së mërkurë tani, këtu duket se
keni, këtu e para njerë mund t'ju shtojnë të ardhurat ande nga se prisin. Do me thënë, këtu dikush mund t'ju vi dhe mund t'ju ndihmoj ekonomiko-financiarisht në që se vërtet keni nevoj për një ndihmes të tilë. Këtu pa pritur vjen një punë që nuk e prisni, këtu pa pritur vjen një investitor që nuk e prisni, këtu pa pritur ndodh diçka që s'të thuash, ju vjen për mirë ekonomiko-financiarisht, por edhe në përgjithësi, në përditshmërinë tuaj duket se ka zgjidhje. Dhe ka zgjidhje shumë të mira, shumë të bukura dita e mërkurë. Do të thonë aty ku nuk arrin juve vetë, duket se vjen momenti dhe favorizon. Përveç kësaj mund të jeni dhe ju ata që doni të luani rolin e samaritit të mirë, atë që bën mirë, që jep, që ofron aty ku shikoni se dikush ka nevojë për ndihmën tuaj. Por që në vija të përgjithshme le të them, dita e mërkurë favorizon të ardhurat nga burime që shtohen, nga burime të cilat nuk keni dhe të parashikuara. Por është ditë pamirësi, është ditë për të qëndruar afër të tjerëve, nëse doni ta bëni këtë gjë. Përsa i përket ditës së enjte, tani le të themi që këtu bëni kujdes me çfarë do llogjie që ka të bëjë me bashkëpunim. Okej, okay? Domethënë pse? Sepse këtu nëse puna nuk bëhet në grup, nëse nuk ka bashkëpunim, nëse nuk ka sa thuash, mbarvajtje, sidomos për ju që punoni në grup dhe duhet të kuptoni rolin e secilit për ju që mbart një rol të caktuar, po bëni në kokën tuaj gjëra do të ecin mirë. Dhe kjo gjë vlen edhe për sa i përket punës tuaj, nëse thash jeni në bashkëpunim, nëse përkesni një skuadre, për nëse punoni dhe me persona të tjerë në një zyrë, ose jeni thjesht pjesë e një organizate, një grupimi të caktuar shoqëror, kuptoni këtu se nëse secili nuk mban atë rolin e vet dhe nuk bën punën që i takon, atëherë gjërat nuk ecin. E njëjta gjë vlen edhe në përditshmërinë tuaj. Domethënë, këtu gjërat mund të ecin shumë mirë për saqoftë secili mban atë rolin që i takon. Kush nuk e bën punën siç duhet dhe nuk e mban atë rol që i takon, atëherë gjërat fillojnë të çalojnë. E kupton? Kështu që mundoni të jeni në të, sa thua, disponueshëm për të bashkëpunuar dhe koherent me të tjerës, sa thua. A nëse ose pastaj dikush nuk mendon se e bën punën siç duhet dhe gjithë pesha ju bie juve, atëherë unë do thosha thjesht mos u përfshinë në debate të kota. Lërini gjërat të vjedhin për pak më vonë, okay? Le të çojnë çik më vonë. Jo tani. Atëherë dita e premte, këtu sa thuash po i krijoni vetë vetes tuaj një farë ankthi, një farë pasigurie. Domethënë nuk ka asgjë aty që të jetë vërtet një burim ankthi, pasigurie, frike konkrete, por duket më tepër sikur po luftoni me hijet që keni në kokën tuaj. Domethënë është një situatë në të cilën juve vetë keni vendosur veten tuaj. Dhe vetë po e stresoni, po e mundoni veten me gjëra që nuk janë realisht aty, nuk janë reale, nuk janë të vërteta. Kështu që ashtu sikur se e vendosni veten në situata të tilla, ashtu duhet të kuptoni se ju përsëri jeni ata të cilët e nxirrni veten nga situata të tilla. Shumë prej jush do të ndjeni në faj, shumë prej jush do të ndjeni të trysnuar emotivisht, shumë prej jush do të shikoni gjëra aty ku realisht nuk ka. Do të thënë është një ditë kjo që do kujdes pse, sepse shikoni gjëra aty ku realisht gjëra nuk ka dhe frikën e bëni, domethënë çimën e bëni tra, dhe se gjë pastaj se çfarë del nga kjo gjë. Mundoni të përballeni me realitetin, me atë që është jeta. Dhe nëse me të vërtet vuani nga ndonjë kriz ankthi, në fakt pasigurie, nuk e dini paqartësie, çfarë do gjë qoftë, mundoni të kuptoni që bota reale është botë reale, mos e ngatroni ëndër me realitetin dhe mos shpikni aty ku realisht gjëra nuk ka. Okej, okay, domethënë këtë gjë duhet ta kuptoni, duhet të luftoni me këtë gjë ditën e çfarë ishte më hënë martë, më kurrente e premte. Shumë prej jush po duhet të bëni punë me hijet tuaja, do të luftoni hijet tuaja, frikën tuaj dhe të fitoni ju në fund, por sfundja janë situata që i krijoni vetë, duhet t'ua them këtë gjë. Përsa i përket ditës së shtun, ditën e shtun, o zoti madh, nuk do të jeni fare të predispozuar për të lëshuar pe, domethënë as të elini fare të bjerin në tokë. Çfarë do të gjë që të sinjalizoni, do jeni direkt në atak, direkt në sulëm. Do të ndjeni sikur po ju sulmojnë ose sikur dikush do të marrë ato çka ju keni ose sikur cënohet ajo integriteti juaj, personaliteti juaj, arritjet tuaja. Kështu që do të jeni shumë në përpjekje sipër për të ruajtur ato gjëra që keni arritur, dhe kushdo që do hy ose do vi në rrugën tuaj për t'ju bërë pengesë apo për t'ju kritikuar apo për çfarëdo lloj gjëje, më duket se ka për ta psuar keq. Kështu që po, dita e shtunë është një ditë ku ju përpiqeni për të ruajtur ato çka janë arritjet tuaja, puna juaj, përpjekjet tuaja në via të përgjithshme. Jeni shumë të vendosur që të mbroni interesat tuaja në përgjithësi ditën e shtun. Tani shumë mirë bëni, do thosha, sepse ka rë dhe moment. Jo, kushdo që ju del përpara, fundja nëse e meriton, të tregoni dhe rrugën, sepse ajo për atë bëhet fjalë. Tani, përsa i përket ditës së diel, bravo. Më në fund drejtësia ujnore vjet në vendin e vet, sepse kjo është drejtësia ujnore, do të thotë që personi kaloi plot vështirësinë në jetën e vet.
I dha mundësi personave që s'duhet u jepte, mundësi besoj gjëra që nuk duhet të besonte, sepse të tjerët ashtu donin, u përfshin në aktivitete apo në grupe shoqërore apo politike apo çfarëdo lloj gjëje qoftë që nuk ishin të veta, domethënë, nuk ishin bindjet e veta, por mësoj nga këtë lloj eksperiencash dhe përderisa mësoj dhe gjykoj veten e vet vet bukur dhe mirë, atëherë lartësohet, të arrin të shkëputet nga e kaluara dhe nga vojtë e së kaluarës ose nga karma e së kaluarës, mbyllet aty kjo çështje dhe vazhdon përpara bukur dhe mirë. Prandaj po them drejtësia hyjnore më në fund vjet në vendin e vet. Zgjohemi, rigjenerohemi, arrim qëllimet tona. Fundja ne lartësohemi të tjerë që na bën keq bien para syve tan. Për çështje ligjore gjyqësore administrative favorizojnë jashtë masë shumë dhe nëse e keni forcën të falni, falni sepse prap për mirë do ju dalë, jo për keq. Dita e diel. Përshëndetje, përshëndetje shenjë peshores, mirë se vini, përsëri edhe një herë këtu në Zodiak Oracle, përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj, një javë e rëndësishme, pasi edhe Afrodita dhe Merkuri do të kalojnë shenjën e gaforës, është një pikë shumë e rëndësishme kjo për ju, si ndales, si fillim nuk krijon dasht spektakle të bukura, kështu do bëni kujdes nga mashtrime, gënjeshtra, çështje statusi, çështje, do të thënë që ka të bëjnë me punën tuaj, me profesionin tuaj, me të kaluarën, me familjen, me gjëra të tilla, do të thënë do të bëni me të vërtet kujdes, gjithashtu me çfarë do gjë që ka të bëjë me karrierën, e kupton, dhe persona që janë autoritar në jetën tuaj, aty me babin, me bashortin, bashkëshorten, me gjërat të cilat do bëni me të vërtet shumë shumë kujdes si fillim. Okej, pra, për parashikime personale më shkruajnë tek linku që keni në bio sepse janë të përgjithshme dhe shfrytëzoni ata abonimin mujor për të më bërë pyetje dhe për të marrë përgjigje sa herë të doni. Dita e hënë një si. Po, kujdes kur i thoni ato të vërtetat tuaja, sepse ndonjëherë edhe mund të lëndoni, ndonjëherë edhe mund të jeni absolut, ndonjëherë edhe mbase e vërteta nuk duhet thënë sepse ju të gjithë e vlerësojnë atë gjë. Kështu që shumë mirë bëni ju që jeni realistik dhe e dini se çfarë po thoni dhe e dini se çfarë po mendoni dhe nuk lëvizni ose nuk jeni të gatshëm të ndryshoni mendimet tuaja, por nga ana tjetër mundasë si komunikoni këto të vërteta, mundasë si e thoni të vërtetën tek të tjerët, edhe mund të shkaktoj debate, edhe mund të shkaktoj përplasje, edhe mund të shkaktoj gjëra të tilla. Pra, nëse e bëni bukur dhe mirë siç e dini ju me diplomaci, do eci mirë. Qofse i bini drejt për drejt që nuk e keni për zakon, po varet çfarë ju gjen ndonjëherë, edhe do të hasin ndonjë kështu debat ose edhe mund të krijoj probleme. Sidoqoftë që të jetë, më pëlqen fakti që ne do të jeni real, do të jeni largpamës, do të jeni inovativ, do të dini se çfarë do kërkoni dhe për pjesë më të madhe prej jush edhe do arrijet ajo çka kërkoni, me, sepse forca e bindjes, forca e të bindurit të tjetrit do të jetë e madhe. Kështu që po nesër kemi realizim të objektivave tuaja ose biseda tuaja ecin lishëm për faktin se do dini se si ti të manovroni me to dhe do keni dhe rezultat normalisht. Kështu pra. Po që thash, bëni kujdes me mënyrën se si do i shprehni gjërat, si do i thoni gjërat. Tani përse i përket ditës së martë, ditën e martë, mundësitë janë të pafundme, atë çdo gjë është e arritshme, por kujdes, sepse ndonjëherë ajo që shkëlqen nuk është flori. Kështu që normale ëndrat janë të mëdha, normale që pritshmërit janë të mëdha, sigurisht që edhe mundësitë janë të mëdha, por duke qënë se, ju thash se kjo është një javë çuditshme, bëni dhe kujdes sepse dhe mund të mashtroheni, të gënjeni ose sa thuash në fund të zgjidhni atë që ju shkëlqeu, po që nuk ishte asgjë, apo jo. Pra, nëse do jeni me këmbë në tokë, nëse do i masni mirë mundësitë, nëse do vlerësoni mirë situatën apo momentin apo atë çka po ju ofrohet, atëherë do ja dilni shumë mirë. Po në qoftë se do niseni thjesht me kjo mua më duket se dhe unë besoj se, pa bërë një far kërkimia ose pa pyetur dikë që është brenda gjërave, atëherë them se do ta postoni keq. Pra ëndrat bën realitet vetëm atëherë kur kanë baza, kaq mundoni të kuptoni për ditën e martë. Nëse ecni kuturu, do ja bëni dëmin shumë të madh vetes dhe do zgjidhni atë që nuk duhet zgjedhur. Ose do merrni një vendim që nuk duhet marr, edhe do keni pasojë pastaj më vonë. Përsa i përket ditës mërkur, do doni gjërat i bëni ku dëgjoni, më thonë, çdo gjë do duket e bukur, e mundshme, e arritshme, do të jeni, sa thua, tepër euforik dhe tepër entuziast për gjërat që kërkoni të arrini, doni të kapni momentin, mendoni se çdo gjë varet nga momenti, por bëni kujdes sepse në qoftë se truri nuk e keni në vend, në qoftë se çdo gjë duket e bukur, dhe ta kap tani momentin unë me radhë, edhe mund të mos jetë kështu. Kujdes lajmet që komunikohen brenda ditës së mërkurë, në fillim mund të duken të bukura, të mira, por varet se çfarë ka
kanë para tyre. Pra, në qoftë se nuk do i merrni gjërat me kaq shumë nxitim, me kaq shumë eufori të madhe, me kaq shumë pozitivitet ekstravagant do thosha, atëherë keni më shumë mundësi të evitoni edhe humbjet ose zhgënjimet, më mirë zhgënjimet do ishte do thosha. Nëse do udhëtoni, bëni kujdes, pse? Bëni kujdes sepse mund të nisni me dramë se kam kohë, hajde mos e di unë, edhe në fund të lini gjërat për në fund edhe të trysnoni, të frustroheni. Kujdes të keni rezervuar ashtu siç duhet i rezervoni gjërat dhe mos të veni pastaj të gjendeni para surprizave të çuditshme. Është ditë që favorizon udhëtimet, me thënë të drejtën, lajmet janë deri diku të mira, pozitive, por sikurse po thosha, edhe bëni kujdes në ato gjëra që thash, thjesht bëni kujdes. Mirë është të kapësh momentin ndonjëherë, por që edhe momenti duhet t'i aplej. Për sa i përket tani ditës së enjte. Okej, ditën e enjte këtu çfarë do themi tani? Këtu duket se ju ecën mirë përse i përket financave, madje duket se arrihet kulmi i financave, një bashkëpunim që do ju që ju ka ecur mirë puna juaj që po shpërblet, një investim që keni bërë, çfarë do llogjë qoftë, duket se dita e enjte favorizon shumë ekonominë, financat, çfarë do llogjë që ka të bëjë me trashëgimi, çfarë do llogjë që ka të bëjë me investime që keni bërë apo do i bëni. Jeni brenda linjës, jeni okay, çdo gjë duke se po ecën ashtu sikur se ju e keni planifikuar dhe pasurojeni edhe më tepër, s'të thuash ditën e enjte ose thjesht vlerat tuaja arrin maksimale. Do të thonë, aq shumë vlerësojeni për bëmat tuaja saqë arrini atë pikun, kulmin e vlerësimit, s'të thuash, por që po ekonomiko-financiarisht favorizon shumë ajo ditë me të ardhura që vinë edhe shtohen, okay? Ose një çështje trashëgimie që arrin të vendoset diku, e merr një farë drejtimi dhe çdo gjë ju kalon juve dhe përsërim në të njëjtën linjë jemi apo jo. Pra fitime në vija të përgjithshme. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte, çfarë do them tani? Këtu bëni kujdes, domethënë jo pun edhe çështje tjetër, duket sikur çdo gjë ja keni lënë do të thënë duket sikur jeni bërë çikal karroce, kuptoni, më thënë bëj, po në fund çfarë po bëni, çfarë po arrini, kushtoni pak më tepër vërëndësi dhe vetes tuaj, kujtoni se jeni gjallë dhe duhet të jetoni her pas here. Kështu dita e premte sigurisht që është një ditë e ngarkuar me detyra, me impenjime, me gjëra që duhet të realizoni deri në fund, por ndonjëherë duhet të kuptoni se sado që përpiqesh, sado që mundohesh, prap gjërat nuk ecin apo jo, prap ju jeni prap po të njëjtat gjëra mbeten, duhet ndonjëherë të gjeni dhe kohë për veten tuaj. Pra ditën e premte do ju thosha bëni punën siç ju takon, por mundoni të gjeni pak edhe si ta thuash kohë për veten tuaj. Dhe thjesht lërini gjërat ndonjëherë të rrjedhin natyrshëm më njerëz. Juve ju duket sikur çdo gjë përcaktohet nga jashtë, por në fakt jeni ju që përcaktoni të ardhmen. Ju e përcaktoni fatin tuaj. Dhe thjesht e keni lënë atë rutinën të marrin me vete dhe ju duket sikur kjo është fati juaj, kjo është gjithë jeta juaj, nuk është ashtu në të vërtetë. Mundoni të zgjoheni pak. Ditën e premte t'i jepni më shumë prioritet vetes tuaj. Dhe çfarë do them? Do e kuptoni pikërisht gjë që po ju them, ditën e shtunë, ku do kuptoni se puna ju ka lodhur shumë, po punoni shumë fort, por nuk po arrini dot asnjë gjë, se po, do t'i jepni më shumë kohë vetes tuaj, nuk do keni dëshirë të bëni asnjë gjë, kështu që është ditë e shtunë, do të thonë ditën e shtunë do jeni më lini thjesht të vegjetoj. Nuk dua të bëj as edhe një gjë, dua thjesht të ekzistoj kaq. Por gjithashtu duhet të thënë se puna nuk duhet lënë pas dore, ajo çka duhet bërë, sa do e lodhshme të jetë apo e mërzitshme të jetë, duhet ta çoni deri në fund atë gjë. Po mund të merrni një farë pauze, por thjesht kaq, një pauzë e, sa thuash, një pauzë deri diku, pastaj i futeni përsëri punës me kokë. Shumë prej jush mund të ndjeni se nuk jeni mjaftueshëm të aftë për ta bërë diçka të caktuar, ose thjesht ju mungon profesionalizmi, ose ju mungon aftësia, ose nuk e di se çfarë. Dhe nuk e kam fjalën vetëm për punën, e kam në përgjithësi. Në lidhje me jetën tuaj nuk po arrini dot të krijoni asnjë gjë sepse thjesht juve nuk bëni futja kod, domethënë. Kto janë bindje që ndryshojnë, ëh. Kështu që mos e fusni veten tuaj në lojra të tilla. Për sa i përket ditës së diel pastaj, këtu unë do thosha mundoni të jeni me këmbë në tokë. Domethënë mundoni ta shikoni realitetin për atë çka është. Okej, domethënë mundoni ta shikoni realitetin për atë çka është dhe sido që të vi puna, çfarë do gjëra që ti, çfarë do gjëra që ti komunikojnë, çfarë do gjëra që ti ofrohet, çfarë do gjëra që nuk
përkon me pritshmërit tuaja, tani edhe ju mos e vini kokën jashtë kokën njerëz. Sido që të jetë, po është ajo dita ku shkoni pas të kaluarën dhe kujtoni të gjitha gjërat që u lënduan, ku sakrifikuat, ku bët soba për të tjerët, sa ndoshta abuzuan të tjerët me ju, dhe kjo nuk do ndjell lindjes të mira, përkundra se do ju vëri edhe më shumë poshtë. Do thosha mos luani me situata të tilla, nëse do keni mendime apo ndjesi të tilla, mundohuni që të gjeni dhe zgjidhjen ose të falni, sepse falja me të vërtetë që është hyjnore ka një arsye pse këto shprehje ekzistojnë. Do mbisni më tepër veten tuaj, po që po dita e diel ka një farë lajmesh negative, nuk do merrni ato lajme që ju doni ose nuk do ju ecin gjërat ashtu sikur se e doni dhe këtu do të përjetoni përsëri ndjesi të humbjes së kaluarës. Okej, do të thonë këtu do të rijetoni edhe një herë situata që nuk doni ti kujtoni më apo do dali prapë në papa siguria që mendoni se kishte qenë qafe, po që realisht nuk është larguar kur. Prishje ëndras, po që varja, do më thonë kemi që ati bëjmë. Pra që, qëpar do dhe gjithë qofë që do ju bëjt të ndjeni të tjilë, varja një, mos se zjasni shumë edhe bashdoni për para. Për shëndetje, për shëndetje shenja krepi, dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle me parashikimet e javës për shenjën tuaj, e rëndësishme si javë, e favorshme deri diku, do dhe kujdes as i bëhet fjalë, por ju që e kaluat çka kaluat, dini të më thoni se çfarë ndodhi javën që kaloi, do më pisa më madhe për ju, kanë kaluar plot gjëra të bukura. Dhe të çuditshme me thënë të drejtën, dhe në marrëdhëniet tuaja në çift, po dhe në çështje familjare. Plot keni kaluar të kaluarën, pa të mirë se si erdhi, para syve tuaja, fëmirin tuaj, me radhë çajë trisnoi e pat. Tani, për sa, sidomos të lindurit në 10 ditën e parë, sikur se ju thash në ato videot, të jetë të kuruar dhe të kujdeshme për ju. Tani, përse i përket sa jave, t'ju uroj një javë sa më të mbarë, nuk arroni që këtu janë parashikime të përgjithshme, parashikime personale, më shkruani tek linku që keni në bio dhe, pse jo, përdoni dhe atë subscribe që keni aty, do të thënë abonimin mujor, dhe bëni sa herë të doni pyetje dhe merrni përgjigje po aq sa herë të doni, brenda një muaji. Atëre, përse i përket javës, fillon java me frikë, me pasigurime, nuk e di se kush jam, nuk e di se çfarë dua, mendime negative që i keni në kokën tuaj. E kuptoni që ka ardhur momenti thjesht të qetësoheni paksa. E kuptoni që ka ardhur momenti të reatoheni paksa. E kuptoni që jetoni shumë intensivisht edhe kjo gjë nuk ju bën mirë, sepse fundja çfarë do të gjesh ka të bëjë me frikën, me pasigurinë, me këto ndjesi negative që i keni. Thjesht i bruani ju në kokën tuaj dhe i bëni pastaj realitet. Ndërkohë juve duhet një qetësi mendore dhe fizike gjithashtu. Ju duhet të qëndroni ndoshta dhe pa lëvizur, pa menduar, pa thënë asgjë. Pra, dita e nesërme favorizon atë të thuash meditimin për të qartësuar trurin, për të lutuar diku ku jeni me veten tuaj në qetësinë tuaj, për të thuash për të gjithur pak pashë me veten, okej? Okay? Dhe në qofë se mund të angazhoni dhe në aktivitete që ju japin kënaqësi si artistike, apo thjesht takime me persona që ju bëjnë të ndihen mirë, apo thjesht dalja bërja një shëtitje, atëre këshu dhe bëheni. Por nesër duhet të pushoni, okej? Okay? Duhet të pushoni sepse keni ngarkuar jashtë masë shumë vetën me përgjegjësi, me punë, me rutinë, me të gjitha gjërat së bashku, ju duhet pak kohë të reflektoni mbi ato çka jeni, keni arritur dhe doni vazhdoni të arrini. Pra ankthi dhe pasiguria dhe trysnia që po ndjeni këto kohë të fundit janë vinë si pasojë punës, e rutinës tuaj të ngjeshur e të tilla gjërave me radhë. Tani, për sa i përket ditës së martë, ditën e martë duhet të gjeni far balance, një far balance për sa i përket e para një fitimeve, humbjeve, domethënë sa fitoj dhe sa shpenzoj, personave, më vlen s'më vlen, karakterit, këtu duhet ta mbaj dhe atë duhet ta largoj. Kështu që po është ajo dita ku ditën e martë, domethënë peshoni mirë gjërat në jetën tuaj, nga si nga aspekti ekonomiko-financiar, si nga aspekti vlerave morale dhe vlerave që njerëzit kanë në jetën tuaj, të vlerave tuaja vetë-vetë, është momenti ku mësoni ose të paktën mundoheni të përshtateni në realitetin e ri që është krijuar ose thjesht sa thuaç të ekuilibroheni në situatat që po krijohen në jetën tuaj dhe fundja është dita që favorizon çfarë do të gjej ka të bëjë me financat, me transaksione, me me akdurimesh, me shitblerje, me do të thënë gjëra të tilla, çfarë do të gjej që ka të bëjë me lëvizjen e paras ditën e martë, favorizon. Në rregull. Fundja mundoni të thjesht të gjeni atë balancin, atë të mesme në art. Dhe përsa i përket humbjeve, fitimeve, sa fitoj dhe sa humbas, dhe përsa i përket personave me vlerat që ata mbartin, më bën s'më bën, dhe përsa i përket vlerave tuaja. Këtë tipar timin duhet ta mbaj dhe vazhdoj përpara dhe këtë nuk më duhet dhe e heq qafe. Tani përsa i përket investimeve ditën e martë do ju thosha peshojeni mirë momentin. Mos u nxitoni, thjesht peshojeni mirë momentin. Çdo gjë ka të bëjë me peshim, baras peshim, e gjëra të tilla ditën e martë. Domos për sa i përket financave, për sa i përket ditës së mërkurë,
Ok, pastaj për këtë ditë së mërkurë këtu, për sëri jemi në financa, për këtu tani sta thuash jemi në posesivitet. Do të thotë këtu e para njëherë po do hartoni një farë buxheti, jo tash gjeni balancin njëherë, sa keni harxuar dhe ku do harxoni më, bëni atë buxhetin tuaj, vendoseni një farë limiti të caktuar dhe mundoni të mos kaloni nga ai limit për kujdes. Jo të bëni të fiksuar, jo të bëni skrudzër, do me dhe mos udali nga e prap një ajdorës, kujdes të dhe me persona dhe me situata, situata përse i përket ekonomisë dhe financave që mund të bëni, këtë gjumë, posesiv, mund të bëni manjak të leku të parazit të gjyrave të tila, dhe kujdes përse i përket personave se mund të mendoni se i keni ju më thënë, ju përkasin juve, më thënë, duke se i posedoni, do të bëni tamam posedues, kontrollues, gjëra të tilla, më bëni kujdes. Bëni kujdes se paraja mos t'ju kontrolloj dhe mos t'ju konsumoj dhe kujdes edhe ju me personat që keni jetën tuaj sepse mund të bëni trysnues deri në çatuash kompulsiv kundrejt tyre, do të thënë edhe abuzues pse jo. Kështu që bëni shumë kujdes me gjëra të tilla, do të thënë ditën e mërkurë. Tani mirë është leku, okay, në rregull ta vëmë përpara, po jo edhe të na vërja i poshtë apo jo. Kështu që kujdes, kujdes me persona dhe kujdes dhe me këtë që thash. Përsa i përket ditës së enjtë tani, shumë para shohim dhe shumë vlera në jetën tuaj, shumë përditshmëri, shumë konkretizim, domethënë këto janë gjitha toka këtu. Por vjet re që për gjithë ju që do dinë të punojnë me paran, të gjithë ju që do dini t'i bëni sikur se tash ato llogarit tuaja siç duhet. Dhe ditën e martë, ditën e mërkurë, duket se arrini të keni një farë ideje se ku ju çojnë ato rregullime që bëni, ato përshtatje që bëni dhe se fundja edhe mund të keni sukses. Do të thënë shumë prej jush vërtet që do ta keni këtë sukses ku në ambientin e punës, do të thënë duket se punët tuaja do ecin mirë, do mos ju qeni në botën e financave, ju që jeni në sipërmarrje, në biznes, keni një status të lartë, aty ecin shumë mirë, por edhe ju që po prisni një rritje në pagë, në detyrë, duket se këto të dyja ju vinë për mirë, pra është një ditë që dita e njëte, ku fal atyre vlerësimeve që keni bërë, fal punës tua që keni bërë deri më tani, arrini të jeni mirë, do më thënë arrini të jeni mirë ekonomiko, financiarisht, një pjesë e mirë e juaj, ndoshta një investim që do bërë një atë ditë, ndoshta një propozim, apo ndoshta një statuash kërkes do keni, duke si u del me sukses. Tani, përsa i përket ditës së premte, ditën e premte, këtu më mirë do ishte dorëzoni ato armët, do më të thuash, ndonjëherë do të që edhe të duhet të dorëzohesh, të mos rrëftosh më, të pranosh që humbe. Dhe kjo më tepër i takon jetës personale, se ta quash, po dhe asaj ekonomiko-financiare, këtu shumë prej shumë të përballe me humbje të papritura, që s'kemi çati bëjmë, domethënë vin aty papritur dhe ndodh. Shumë prej jush mund të shikoni se një person, se si një person largohet nga jeta juaj dhe përsëri nuk e se çfarë ti bësh. Shumë prej jush mund të zbuloni një tradhti që vjen edhe përmes një bashkëpunimi, por edhe përmes një personi që ju tradhtoi. Dikush mund t'ju premtoj diçka që nuk jetë as pak e vërtetë dhe nuk do e mbaj fjalën. E thënë, por që në përgjithësi le të themi, ndonjëherë është mirë thjesht të pranosh humbjen. Kujdes ama, do thosha, kujdes ditën e premte, sepse vërtet dorëzohen, por dorëzohen në qofse dhe të tjertë janë dorëzuar. Në qofse shikoni që ka një luftë të hapur dhe të tjertë po ju thonë ish dorë tani, po të tjertë po vazhdojnë të sulmojnë, atete mos ish një dorë. Ama edhe në qofse shikoni situata po ecën për shumë keq, do të thënë agravon, atëherë më mirë të tërhiqesh se sa ta tjetësh, sa thuash, zjarri tjetësh. Si të mësaj, jetë vaj zjarit, të? Shumë që me kujdes. Me kujdes ditën e premte. Mund të ndjeni se ju kanë vënë poshtë, por ndonjëherë varet nga situata dhe ndoshta është më mirë t'ju vënë poshtë. Mendojnë se fituan, e kupton? Por konkretisht pjesa më e madhe për ju është dhe mund ta kenë këtë gjë, domethënë, edhe mund të ndjehen se un poshtë në lojën e tyre dhe do ju ndikoj çik keq kjo psikologjikisht ditën e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë po ju mungon forca për të vazhduar përpara, shumë prej do të ndjeni, do të shiheni si moral, si persona që s'kan moral, si persona që nuk kanë vendosmëri, si persona që ecin më tepër me anë të pasionit, nuk vënë logjikën në punë, e kupton? Do ju mungoj dhe juve vetbesimi, do të ndjeni se ku dëgjojmë po ju merrni jeta me vete, po nuk keni fare kontroll mbi situata dhe ngjarjet në jetën tuaj dhe shumë prej jush ndoshta ne po luftoni me forcë të egzageruar për të arritur disa gjëra. Tani këtu kujdes me shëndetin sepse po abuzoni dhe me të. Mos vini kur në dyshim afërsi tuaja. Kjo është një ditë e cila tash është si pasojë asaj ditës së premte, por që ej, është dita ku duhet të gjeni forcën dhe kurajën brenda vetes për të vazhduar përpara. Dhe për sa i përket
ditës diel, favorizohen biseda të rëndësishme, biseda ku thuhet e vërteta për atë çka është, ku komunikohen, sa thuash, mendime të sinqerta, okay, jeni goxha fundja racional, goxha të kthjellët në mendimet tuaja ditën e diel, dhe shikoj që nuk të nguroni fare të thoni të vërtetën për ashtu sikur se ju e mendoni. Dhe nëse gjithashtu me ato çka do thoni, mendoni se ka ardhur fundi i diçkaje dhe duhet të shkëputeni, po do i parashtroni tjetrit 1 2 3 5 arsye pse po largoheni prej atij personi, do jenë të gjitha të arsyeshme dhe nuk do mundet dikush t'ju kundërshtojnë ato çka do thoni dhe pastaj thjesht vazhdoni përpara. Por se do që ti do t'rregoni ditën e diel se sa të moralshëm jeni, sa fort keni, e humbisni çik të shtunën, të premte të shtunën, por të dielën e rimerrni veten tuaj dhe gjërat i vendosni ashtu siç duhet, pikat i vendosni mbi i dhe nuk ju shket gramja, sa gjë që do thoni dhe thjesht ta ngulni tjetrin me argumenta pas murit. Pastaj vazhdoni shumë mirë. Ju e dini shumë mirë se si ecin gjërat me ju. Por shëndetje, përshëndetje shenjë shigjetari, dhe ja ku jemi përsëri këtu në Zodiak Oracle me parashikimet e javës për shenjën tuaj, një javë totalisht e rëndësishme as bet fjalë. Do u bëni kujdes që keni lindur në fund të dieditës të dytë me fillim të dieditës të tretë ose midis dieditës të dytë dhe dieditës të tretë, sepse ashtu është kjo javë, është çik, jo çik, por shumë gatrestare, tradhtare, manipulatore. Do bëni kujdes pra deri aty afër datës 20 me gjëra të tilla, po do flasim në mënyrë të veçantë me një postim tjetër të radhës, më detajues. Dhe këtu jemi në Zodiak Oracle përsëri. Këto janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Nuk harroni që janë parashikime të përgjithshme. Nëse dëshirën e keni për një parashikim personal detajuar, më shkruani tek linku që keni në bio dhe sigurisht mund të përdorni dhe abonimin mujor për të bërë pyetje dhe për të marrë përgjigje sa të doni brenda muajit. Atëherë, Nis java me kujdes, ju thash, mos u përfshini në, do të thënë, e para njëherë kujdes nga shoqëria. Dhe kujdes nga shoqëria e rem. Pse? Do merrni vesh që ju mbaj në gojë, do merrni vesh që ka përfshirë tash e theme ku ju nuk keni thënë asnjë gjë, do kujdes në ambientin e punës, nëse punoni me persona të tjerë. Në përgjithësi fjalët, llafet marrin dhe japin, thjesht mundohuni që ju të mos përfshiheni në këtë lloj situatash, do përpiqen plot personat ju fusin brenda në lojë, mundon të mos bëheni pjesë e lojës. Pra mbani larg çfarëdo lloj gjëje që ka të bëjë me shpifje, me llafe, me gjëra të tilla, domethënë, nuk ju duhen këto gjëra fare. Tani nëse disa prej jush ndjeni se nuk keni dhe persona mjaftueshëm jetën tuaj ose sa thuaç jeni vetëm, shumë mirë bëni, më mirë të jeni vetëm dhe të jeni me persona që ju duhen, sesa të jeni të rrethuar nga shumë persona që do zhgënjeni, të thënë, nga pjesa më e madhe e personave që ju rrethojnë, dhe do vendosni aty që më mirë të mbetesh vetëm, ndonjëherë sa të jesh i rrethuar nga persona që nuk të duhen, okay, nuk e çdo. Tani për sa i përket ditës së martë, këtu lini pas të kaluarën, sidomos ato marrëdhënie të cilat nisën por nuk dhan asgjë sepse ishin mature, nuk mund të realizohesh, nuk mund të shkonin më tej, kuptoni se ku qëndrojnë gjërat tamam, kuptoni dhe ju se çfarë kërkoni realisht nga jeta juaj, marrëdhëniet tuaja në vija të përgjithshme. Por ajo që kam pëlqyer më tepër në lidhje me ditën e martë se e kaluara nuk është më pjesë e jetës tuaj, qoftë përsa i përket personave, situatave, ku këta persona u përfshinë në këto situata, por edhe jush, sepse edhe ju nuk doni të jeni më siç keni qenë, dhe ju doni të ndryshoni. Domethënë, do e gjykoni pak veten tuaj ditën e martë dhe veprimet tuaja, do arrini ato konkluzioni se ka ardhur momenti të riteni, të maturoheni, të shikoni gjërat ndryshe. Ka ardhur momenti të merrni përgjegjësitë tuaja edhe ju, të qëndroni në këmbët tuaja. Tanë shumë për jushtë dhe mund të vendosni që ose keni arritur atë pjekurin dhe maturin e mjaftueshme, të largoni dhe nga banesa e prindërve dhe të vazhdoni vetë, ashtu se uritët, okej? Okay? Uritët pra. Tani përsa i përket, ose në që ose një studenta mund të jeni duke kuptuar se iku fëmiria, kaloi dhe ajo kohë, dhe tani unë thjesht bëhem gati të filloj jetën studentore ku përgjegjësitë takojnë mua dhe do lëviz nga shtëpia, do shpërngulem me gjëra të tilla më radh. Përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur, dita e mërkur është një ditë ku duhet të merrni vendime shumë të rëndësishme, por nuk e di se sa ta do jeni për të marrë këto vendime, sepse me të vërtet nuk jeni, nuk i keni, do të thënë, nuk e ju mungon ajo qartësia mendore, ju mungon vendosmëria, okay, do të thënë jeni një farë pike shumë decizive të jetës tuaj, një moment shumë decisiv që e dini shumë që duhet të merrni një vendim të rëndësishëm, por nuk dini se nga ta anoni dhe nuk dini se si ta bëni këtë gjë. Pra, kjo gjë fakti që duhet të merrni një vendim shumë të rëndësishëm, duket se po ju streson. Tanë, çfarë lloj vendimi është ky? Mund të jeni midis dy marrëdhënieve, mund të jeni midis dy punëve, mund të jeni midis dy familjeve, mund të jeni thjesht midis dy, në një utkryqje, thash.
Këtu vendimet i merrni ju. Vërtet që janë vendime të frikshme, vërtet që janë vendime të dhimbshme, por sado që ju duhet ta ndani mendjen. Pra, në qoftë se jeni i martesë dështuar dhe duhet ta mbyllni, do e mbyllni. Në qoftë se jeni në bashkëpunim që nuk po ecën më, e njëjta gjë. Në qoftë se jeni në një punë, profesion që more nuk ndjeni mirë, por keni frikë se çfarë ardhmja sjell, se fundi ja drejt ta marrit gjithë nga ato financa, varemi. Prap e shikoni, duhet marrë një vendim i rëndësishëm. Pra, sado që të jetë në çfarëdo lloj situate të ndodheni, pavarësisht se nuk e ndjeni veten gati dhe keni frikë të pozicionoheni, e kuptoni dhe ju vetë shumë mirë se ka ardhur momenti për ta bërë këtë gjë dhe se nuk mund të vazhdohet më tej. Tani marrdhënia çift dhe mund të jeni 2-3, nuk e si jeni, edhe duhet të vendosni për ecurinë e njërës ose të tjetrës. Përse i përket ditës së enjte, ditën e enjte këtu, sidomos ju femrat që jeni në botën e sipërmarrjes së biznesit, jeni të pavarur ekonomiko-financiarisht, do ju ecë edhe më mirë akoma. Do të thonë do shikoni se si jeta juaj po lulëzon, se sa bollëk ka në të, se sa prosperitet keni në jetën tuaj, në vija të përgjithshme, pra ekonomiko-financiarisht dhe materialisht qëndroni shumë mirë dhe punët tuaja ecin shumë mirë. Fundi asë të jeni meshkuj dhe të jeni femra, vlen e njëjta gjë. Jeni mirë vërtet. Ju që jeni meshkuj, mund të jeni duke ndihmuar personin e jetës tuaj ose këto burime të ardhura që keni të përbashkëta, pra punoni bashkëkarisht dhe gjërat ju ecin shumë mirë. Qoftë jeni femra, bazojeni vetë tek forca juaj dhe puna juaj dhe përsëri gjërat ecin shumë mirë. Por që le të themi se nuk i përket vetëm atyre femrave që janë në botën e biznesit, shumë mirë ju përket dhe juve që e bëni një punë në një zyrë ose thjesht keni një punë ku premton ama një rritje në detyrë apo rritje në një statusi të caktuar, kështu që këtu le të themi që gëzoni statusin tuaj të lartë shoqëror, ju që jeni femra, ju që jeni meshkuj, keni të bëni me një femër të tillë. Pra, ju takoni një femër të tillë çdo bet femra jetës tuaj ose thjesht jeni në ato aktivitete shoqërore ose kulturore ose nuk e di unë se çfarë angazhime shka kjo femër që keni jetën tuaj dhe ju shoqëroni atë. Fundja thjesht të lumtur jeni për të gjëra që keni arritur. Dhe po transformoheni, dhe po lartësoheni gjithnjë edhe më shumë. Dhe ekonomiko-financiarisht dhe në përgjithësi, domethënë, ju hapen dyer të tjera, rriteni akoma në shoqëri, krijoni emër, status, e me radhë, me famë, gjë të bukura. Ditën e njëjtë këto, ditën e premte, a dhe mund të merrni pjesë edhe në një event shoqëror ose kulturor, nuk është çudi kjo gjë. Tani për sa i ose ju thjesht të bëni një hapje ose të bëni një inaugurim të punës tuaj e gjëra të tilla. Tani përse i përket ditës së premte, çfarë është vetë shenja e shigjetarit kjo? Fundja, se do që të jetë është vetë shenja e shigjetarit. Tregon se për çdo që ditë të bëj durim, për çdo që ka besim, për çdo që thjesht e di që gjërat do ndodhin pavarësisht vështirësive që has në jetën e vet, për atë që e beson se ajo çka ndodh është si pasojë asaj çka unë mendoj dhe dëshiroj, atëherë pjesa më e madhe prej jush ditën e premte keni për të çuditur nga mënyra se si gjërat zgjidhen vetvetiu, çfarë do të gjëra qofshin ato, nisur që nga përditshmëria juaj, nga rutina juaj, çështje të vogla që marrin drejtim vet, çështje pune dua të them, çështje ekonomiko-financiare, çështje shëndetësore, çështje që kanë të bëjnë me punën tuaj, çështje që thjesht doni të arrini si realizim, duket se arrijen vet. Arrini një farë paqeje dhe lumturie dhe qetësie shpirtërore, pjesa më e madhe prej jush, më në fund, dhe duket se po edhe shumë mirë mund të gjeni shpirtin tuaj binjak, pjesa më e madhe prej jush. Jeni gati dhe kjo që do ju vi totalisht papritur dhe papandehur, si do më thoni ju. Brenda një ambienti shoqëror ose brenda punës, ose mund të jeni person me të cilin keni pasur një farë kontakti, u larguan nga jeta juaj dhe pastaj keni kthehet, okay, për të vazhduar konkretisht prej këtij në vazhdim, ose thjesht mund të jetë një person me cilin keni pasur fare shoqëri dhe se keni parkur njëri tjetrin me atë lloj syri, po ta shihni tani, ose thjesht do kuptoni se jeta ju ka pas sjell shumë herë shumë afër, por asnjëherë aq afër sa që të prezantoheni me njëri tjetrin. Fundja do kuptoni që është ky person për cilin po ju flasni, do ju flasni në shpirt më një herë. Dhe fundja vjen në jetën tuaj për t'ju ekuilibruar dhe stabilizuar dhe jo për t'ju sjell probleme të mëtejshme. Është ai person tek i cili do të dorëzoni shpirtin dhe ai po e njëjta gjë të bëj me ju. Ai ajo. Themi tani ai ajo. Për sa i përket ditës së shtun tani, ditën e shtun, bravo, është një ditë ku kujdes, mos jeni arrogant, mos jeni të shkujdesur, mos i merrni gjërat me se ju merri vendonjëherë euforia dhe bëni budallëqi apo jo. Do të thonë, sidomos për sa i përket punës, investimeve, gjërave konkrete të jetës tuaj, përditshmërisë tuaj, mos nxitoni me makinën tuaj, mos i merrni gjërat me nxitim, mos
vendosni nxitim thi, mirë është të kesh guxim, por jo guxim aq ekstrem sa që vesh t'ia fusësh vetes, e kuptoni çfarë do të them? Domethënë ndonjëherë ajo vetbesimi i tepruar të sjell edhe probleme. Dhe kjo gjë vjetre edhe në përditshmëri, sikur të thash, dhe për çështje pune, investimesh konkrete pra si çështje, por edhe për çështje personale, domethënë këtu kujdes se si do paraqiteni tek tjetri sepse mund të lini dhe nam, e kam fjalën. Kështu që kujdes, me qetësi. Me qetësi, jini pak, sa thua, modesta o njerëz. Mos e te kaloni, sepse keni dhe zakon është ideja. Për të rënë në sytë të tjetri, do bëni ku të gjonë. Karagjoza do bëni, kështu që mos e bëni këtë gjë dua të them. Përse i përket ditës së diel tani, ditën e diel, vërtet që keni frikë nga, shiko, nuk para jeni shenja ju që keni frikë nga ndryshimet, por aj shumë situata keni kaluar, sidomos këto 3-4 vitet e fundit, sa që vërtet keni frikë dhe nga hija juaj. Sido që të jetë, po ditën e diel do të ndjeni se nuk keni gati akoma për të marrë vendime të rëndësishme, nuk keni gati akoma për të ecur përpara, nuk i keni qartësuar mirë akoma mendimet tuaja, ose mendoni se thjesht nuk është momenti për të marrë vendime të rëndësishme, ose diçka ju pengon, ose thjesht nuk janë kushtet. Janë thjesht procese që vazhdojnë, ecin dhe thjesht ndani mendjen, okay? Domethënë, nëse nuk ndjeni se duhet të merrni vendime, mos e bëni. Thjesht kaq, mos veproni. Po shëndetje, për shëndetje shenje Britë Cjapit, mirë se vini përsëri këtu në Zodiak Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbarë, është një javë shumë e rëndësishme kjo për ju. Kemi edhe afër ditën dhe Merkurin që nesër dita 17, data kaloj në shenjën e Gafores, e kuptoni shumë mirë që kjo sjell goxha gjatë rëndësishme, sidomos për çështje pune, karriere, çështje të kaluara që rishfaqen, persona që do vinë përsëri në jetën tuaj, do ju bëjnë çikçor, familja juaj. Nëse shumë gjëra janë që luajnë në të, ndikojeni më tepër që jeni të lindur 10 ditë më parë fillimisht, aspektet që kryen nuk janë dash pozitive që në fillim, sido që të jetë bëni kujdes. Edhe ju bëni kujdes, është një javë çike çuditshme kjo javë, dhe është për të gjithë. Jo, thjesht jetë ky person edhe je kjo shenjë dhe bëj kujdes. Nëse sido që jetë, do të shkojmë në një parashikim tjetër më të detajuar nga ana astrologjike, por këtu nuk harroni që bëni like, follow, share, në parashikime personale më shkruani tek linku që keni në bio dhe përdoni ato subscribe në abonimin mujor, sepse keni mundësi ashtu të më bëni pyetje, sa herë të doni brenda muajit të merrni përgjigje. Tani, ja, bravo, më pëlqen. Kjo është letra juaj direkt, domethënë këtu jemi more full tek ju. Është shenja juaj Britë Cjapi dhe dita e hënë më pëlqen sepse ju ndihmon të largoni vesin nga jeta juaj, ju largon më në fund të gjeni një farë balanci, ju ndihmon të gjeni një farë balanci, do me thënë, sa do që të keni frikë ditën e nesërme, sa do që të ndjeni tundimin fort në kokën tuaj, sa do që hjetë jenë akoma aty, ju si do që tjetë po idhë një hapa gjithë një më tepër afër dritës, dhe po kam përshtypjen se kush do që të doj nesër t'ju mashtroj, t'ju gënjej, që ose dikush këtet nga kaluara dhe mundohet që t'ju kthej, t'ju marrit me vete, t'ju fusi brenda vesit për sëri më katit e më radh, kjo gjë nuk ka për të ndodhur. Me thënë, nuk ka me të vërtet për të ndodhur, ajo që do të kuptoni është se ju e keni në dorë veten tuaj, ju e kontrolloni veten tuaj përmes arsyes, ju arsyeja nuk ju mungon asnjëherë, pavarësisht se mund të ndjeni coptuar tani, po jetoni copëzat tuaj ose po i mbledhni ato copëzat tuaja me kujdes dhe me kujdes, do ja dilni më në fund. Pra kushdo që do mundohet nesër t'ju marri me vetë, t'ju bëj të dilni keq, të doj t'ju nxjerrë nga vetja, gjëra të tilla me radhë, nuk besoj se ka për t'i arritur dhe ajo që më pëlqen më shumë akoma është se një pjesë e mirë juaja do kuptoj nesër se ka ardhur momenti që një vesi, një tendence, një diçka që u bën keq dëm, edhe fizikisht dhe moralisht, ka ardhur momenti të jepni fund edhe nuk po them që do ja dilni që nesër direkt, por është hapi më i rëndësishëm që keni hedhur deri më tani. Dhe po keni për t'ia dalë, por që është hidhet hapi i parë kundrejt kësaj gjëje. Nuk ka humbje ekonomiko-financiare, dhe pse do ketë tendenca të tilla, nuk mund të shpenzoni, mund të dalin shpenzime papritur dhe aty do bëni çik kujdes, të mblidhni dorën atëherë kur duhet, por që jo ndonjë gjë kush e di se sa keq siç mund të keni kaluar më përpara. Por sa i përket ditës së martë tani, ditën e martë, okay, çfarë ndodh tani këtu? Keni përshtypjen se ju e doni një fillim të ri në jetën tuaj, jeni shumë gati për ta bërë të gjë, por ndjeni sikur ka diçka aty jashtë që pengon. Ndërkohë që nuk ka asnjë gjë aty jashtë që pengon, jeni vetë ju ata që nuk dini se çfarë po kërkoni. Akoma nuk e keni ndarë mendjen. Akoma nuk dini të pozicionoheni, nuk dini çfarë emri t'i vini. Dhe po ecni kuturu, sa andej e sa këndej, duke marrë risje të kota, duke u, sa thua, shpërbër dhe vetë kotë, duke
nuk e di, do të thënë kujdes, kujdes se po shpërdoroni vetveten tuaj me veprime që nuk ju shkojnë dhe gjithë kjo duke menduar se çfarëdo lloj gjë që ju të bëni, kaq fat keni dhe kaq mund të arrini, nuk është e vërtetë kjo gjë. Fundi aq fat keni dhe aq mund të arrini, sepse aq ashtu e keni bindur veten e para ose diçka po e bën në mënyrë të gabuar. Do të thënë këtë i thoni unë e dua dhe këtë ja fusni kot. Do të thënë tjetër gjë kërkoni dhe tjetër gjë realisht bëni. Çdo gjë varet nga ju. Dhe mos nxitoni me logjik, me mendje në kokë për çfarëdo lloj gjë që bëni ditën e martë, sepse kam përshtypjen se sikurse ju thash, duke qenë se keni bindur veten se çfarëdo lloj gjë që të bëni ju, sa do të përpiqeni fati është ai i cili ju ka marrë me vete, mund të arrini në gabime shumë të mëdha ose mund të mbisni mundësi shumë të mëdha, sepse njerëzit nuk do ju marrin seriozisht, sepse ashtu do ta shisni ju vetë veten tuaj. Do jeni shumë të papërqendruar, shumë tallakatur, shumë ku t'ju çoj, ku t'ju dali. Përsa i përket ditës së mërkurë, që ati bëjmë tani këtu, një marrëdhënie në çift, duket se nuk na ecë siç duhet, bindeni më në fund që kjo nuk është gjëja më e mirë për ju, ose ju që keni pas një takim, një njohje këto kohë të fundit, përsëri arrini rezultatin që nuk është ky personi, nuk mund ta prezantoni këtë person në familjen tuaj, në shoqërinë tuaj, s'mund ta prezantoni, domethënë nuk i ka ato tipare që ju prisni që të kishte, domethënë nuk ka kimi, nuk ka përputhshmëri, ju zgënjen kjo gjë. Deri diku. Për një pjesë, për pjesën tjetër do thosha që për personat që njihni prej këtej në vazhdim, nuk do ngjasojnë personave që keni lënë pas krave. Do të thonë këtu personat që njihni nga momenti që jeni ndarë me dikë, pra janë njohje të reja që krijohen tani, besoni janë njohje që nuk kanë tiparet e së kaluarës, nuk kanë tiparet e personave që nxorët nga jeta juaj. Janë njerëz totalisht ndryshe, nuk janë të pabes, nuk ju tradhtojnë, e di se çfarë duan, e merra dhe merra, ose do t'ju duket e çuditshme, kur kemi të bëjmë me një situatë që ka mbaruar dhe kjo letër shfaqet për treguar se vin marrëdhënie të reja, ato marrëdhënie të reja do jenë me të vërtetë ndryshe dhe do ja vlen pjesa më e madhe për tyre. Kur kjo letër për mua, sado që jetë kështu, nuk ka kuptim pozitiv asnjëherë. Kjo nuk ka për mua kur. Në të jetë love këtu është një love e cila është e paqëndrueshme, vjen si diçka e re, i duhet të kaloj shumë sprova që të arri të qëndroj në jetën e kujdo, është tepër emotive dhe mund të mbasin emotivitetin e vet, e merat dhe merat. Nuk nëse çon si ka, domethënë, mbani mend atë që u thash. Personat që vin prej këtej në vazhdim jetën tuaj për qeni vetëm, ja vlen. Do ja vlen vërtet. Atëre, për sa i përket ku e lamore? Po, tentes. Këtu që të themi tani këtu ekonomiko-financiarisht duket se merrni veten, domethënë fuqizoheni. Një ofertë që do ju bëhet, një propozim që do ju bëhet, një zgjidhje që jepni juve vet, një diçka që e mendoni vet. Pra çfarëdo lloj gjë që vjen në formën e zgjidhjes, të mendimit, të propozimit, të ofertës, e me radhë me radhë të fillimeve të reja, të investimeve me radhë, duket se ju dalin për mirë dhe ja ku e keni, domethënë po flasim, jemi tre shenja këtu toke që nuk ka ku të bëjmë më shumë se kaq. Kështu që sado që të jetë çfarëdo lloj gjë tash dhe një që ka të bëjë me paran, duket se ju ecën shumë mirë ditën e enjte dhe po favorizon investimet, po mund të diskutoni për çështje financa sepse duket se ju dalin mirë, po dhe ide që ju vetë mund t'i keni për zgjidhjen e një çështje ekonomiko-financiare, një bllokese që keni pas, duket se ju ecën me të vërtetë mirë. Dhe fundja prej këtij në vazhdim duket se arrihet një farë stabiliteti. Për sa i përket ekonomisë dhe financave ose një dëshirë që kishit pas në lidhje me financat, për shembull rritet rroga ose dikush i prisja të më jepë diçka më jep ose një borxhë prisja të më kthejë më kthehet ose investoj në diçka dhe më del me fitim, të gjitha këto pra favorizojnë ditën e enjte. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte bravo dhe më mirë akoma, shumë prej jush do të arrini të keni një pavarësi ekonomiko-financiare ose një sukses për sa i përket financave ose një stabilitet për sa i përket financave. Puna juaj ecën mirë, keni punuar fort por tani po shikoni sa thua ato rezultatin e punës tuaj. Pra le të themi që dhe entja dhe premtja janë dy ditë që favorizojnë shumë financat, ku pjesa më e madhe prej jush që kanë punuar fort dhe kanë investuar mirë në punët e tyre dhe kanë bërë bashkëpunime të mira premtuese, duket se gjërat u ecin shumë mirë dhe kanë shumë fitime dhe arrin një farë sigurie dhe stabiliteti ekonomiko-financiar prej këteje në vazhdim. Okej, në rregull, e kuptua domethënë. Për sa i përket tani ditës së shtunë, ditën e shtunë, po, bravo, shumë bukur. Ta, më falni se që parë bëra një gabim unë. Çka letre ishte ajo që parë këtu? Se ngatrova me këtë. Tani pak.
Po, kjo është një letër që prapë për këtë gafore, shumë si ka një stojisht. Arim për sërit e kjo këtu tani, që këtu themi, kujdesu që jeni në një lidhje egzistuese dhe është ca vjeçare, do kuptoni se nuk ju çon gjykundi, do kuptoni se këtë person me cilin jeni nuk e keni njohur kur, do kuptoni që kjo është totalisht e pamundur të shkojë gjykundi sepse ky person nuk është serioz, nuk i merr gjërat seriozisht, është një adoleshent i përhershëm dhe aty e kuptoni shumë mirë afërdita në binjak, është e tillë, është bipolare, është tani e dua tani se dua, është jam këtu po dal të flirtoj dhe çik andej. Pra, janë këto lloj marrëdhënie që nuk maturohen kurrë ose nuk premtojnë përse për këtë ardhmes. Ju që keni marrëdhënie të tilla, bëni kujdes. Ju që sapo e keni nisur diçka të tillë dhe po ju duket që s'po shkon gjykundi, mbarojeni këtu. Më vjen keq për ju që janë shumë vjeçare këto marrëdhënie tuaja dhe pavarësisht se kanë kaluar vite këta persona me cilët jeni ndryshuan kurrë. Aty merrni pastaj vendime të rëndësishme sepse do merrni vendime të rëndësishme doni apo s'doni ju dhe po tregon tradhti dhe shumë prej jush edhe mund të zbuloni se personi me cilin jeni nuk është vetëm me ju, po edhe mund të jetë me ndonjë tjetër. Në rregull, është una. Për sa i përket të diellës, ama favorizojnë njëjtë e reja, sado që të jetë flirti, njëjtë e reja, por që jeni vetëm dhe thjesht të kaloni kohën, favorizohet ditën e shkon. Për sa i përket ditës së diel, pastaj, ua, sa bukur o zot Samir. Për pjesën më të madhe prej jush, nuk ka rëndësi se në çfarë kushtesh ndodheni aktualisht, ajo çka vjen është më e rëndësishmja. Dhe besoj keni dëgjuar gjithë ato shprehje që thotë ta bën zoti diell në lloj të vesh, për pjesën më të madhe prej jush, ju pret një sukses i madh, ju pret një realizim shumë i bukur, prosperitet, lumturi. Është letra e familjes, realizimit të prosperitetit dhe lumturisë. Kështu që keni për të arritur shumë gjëra të bukura, shumë prej jush, për 20 vite të ardhme, prej momente në vazhdim. Përshëndetje, përshëndetje shenjë ujorit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Javë më e rëndësishme sa që kaloi, nuk besoj se është sepse pjesa më e madhe prej jush, ju sidomos në ditët e parë, të 3 ditëve të para, keni gjëra për të më thënë apo jo, se si ishte dhe si u mbeti, si shije. Vazhdoni edhe pak akoma brenda kësaj jave, por sado që të jetë gjërat normalizohen pak, me thënë të drejtën. Atëherë, ju uroj një javë të mbarë, sido që të jetë, bëni pak kujdes sepse nuk duhet të besuar gjitha gjërat që u thuhen apo mund të zbuloni dhe gjëra që nuk i dini, apo varet si ju merr kjo javë. Sido që të jetë, do ju thosha që keni mundësinë të rezervoni takimin tuaj në privat duke më shkruar tek linku që keni në bio për një parashikimin detajuar, pasi ky është thjesht i përgjithshëm dhe aktivizoni dhe atë aktivizoni, përdorni abonimin mujor për të bërë pyetje dhe për të marrë përgjigje sa të doni brenda muajit. Këtu like, follow, share, këto gjëra nuk harrohen dhe për më shumë informacion mund të ishni në YouTube parashikimet e muajit. Atëherë dita e hënë, po, jeni të ngecur ditën e hënë dhe nuk më bën çudi, akoma rrota nuk po ecën në sandej as këtej, duket se fati juaj ka ngecur dhe bashkë me fatin tuaj keni ngecur dhe ju. Është e përkohshme, pse? Pse them këtë gjë? E them këtë gjë sepse para njerëz do çdo mundësi nesër është 50 me 50. Do na zi nuk është 100% e arritshme ose e paarritshme. Çdo gjë varet vetëm nga ju. Ju duhet të ndani mendjen tani dhe të orientoheni, të ndani mendjen me një lidhje çfarë do bëni, me jetën tuaj sentimentale çfarë do bëhet, me punën tuaj çfarë do bëhet, me jetën tuaj në vjetë të përgjithshme çfarë do bëhet, me të armën tuaj si do vënë gjërat. E kuptoj shumë qartë që pjesa më e madhe për jush e kanë mbyllur një cikël shumë të rëndësishëm të jetës tuaj, me një bashkëpunim, me një ambient pune, me një shpërngulje që mund të keni bërë, me një nuk e di divorc, ndarje, çfarë do gjë ka qenë, por ej, keni ngecur, do të jepni një farë statuash drejtimi prej këtij në vazhdim. Është një pallë që do zgjasi për aq kohë sa ju nuk e ndani mendjen se çfarë doni të bëhet prej andaj në vazhdim. Kështu që nesër do thosha vendime nuk i merrni dot, mos prisni që situata të zgjidhet sepse zgjidhja nuk ka, dhe kjo gjë sepse ju vet nuk dini se çfarë doni. Domethënë edhe sikur të vitë dikush dhe t'ju ofronte diçka, një mundësi apo çfarë do gjë qoftë, nuk dini se çfarë doni etj. Dhe prandaj gjërat nuk ecin dhe nuk bëhen. Okej? Okay? Kështu që me kujdes sa të kaloj kjo fazë dhe fundja, vendosini dhe ju një farë orientim jo valla vetes tuaj. Sepse prandaj ju ngecin gjërat, sepse thjesht ju nuk e keni ndarë mendjen se çfarë doni realisht të bëni. Nuk dini se ku jeni më. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë po. Ti e them, po s'u ndat mendje, normalisht ato gjëra do kemi këtu. Pjesa më e madhe prej jush se kanë mbyllur me të kaluarën, me gjëra që nuk shkojnë, nuk ecin, do detyrohet ta bëjnë këtë gjë. Domethënë, e kuptoni edhe veç që të lumtur nuk jeni. E kuptoni shumë qartë që jeta familjare nuk ju përmbush dhe kjo gjë nuk ka të bëjë vetëm me jushin të martuar, ëh, dhe keni një martesë që nuk po ju çon gjykundi. Kjo ka të bëjë edhe me të gjithë ju që ndoshta jetoni akoma me prindrit tuaj dhe duhet ta ndryshoni këtë gjë ose do të dini më njan ose nuk ka të bëjë me gjëra të tilla. Ju që thjesht po prisit një fejes, një martesë, një bashkëtesë, mund të merrni dhe lajmin ditën e martë që kjo gjë nuk bëhet, nuk realizohet dhe nuk është e mundur.
Okej, okay, të bëhet dhe shumë prej jushe dhe mund të rikthehen në banesën e tyre, të prindërve, në qoftë se nuk ecin bashkëtesë apo në qoftë se u ndat, nuk ecin një martesë, gjëra të tilla. Por sido që të jetë, le të themi se edhe një shpërngulje mbase ndoshta nuk të del ashtu sikur se menduat ju. Kështu që po, në vija të përgjithshme është ditë e tillë dita e martë. Përsa i përket pastaj ditës Mërkur, këtu kujdes nga një mashkull i cili nuk është mashkull i dur, është një mashkull i cili nuk merr dot vendime, është i matur, është i papërgjegjshëm, i futur te lashe, mund të jetë personi i jetës tuaj, ose ashtu e mendoni ju, e konceptoni ju, mund të jetë person që tani është faqur në jetën tuaj, por që nuk po ju jep atë stimulin e dur, okay, dhe nuk po sjell atë që duhet, mund të jetë edhe një vlla. Okay, i cili ju futën te lashës, ta thuash, sado që ka një moshë të caktuar, bën gabim edhe ato gabime duhet të ndrejshni ju, dhe jeni lodhur nga kjo gjë. Dhe fundja, nëse ka dhe disa gjësh do t'i thoni, sepse jeni të pakënaqur, të pakënaqura, atëherë edhe do e bëni, nëse ka të bëjë dhe me këtë gjë. Fundja, le të themi që në përgjithësi meshkujt që ju rrethojnë, juve femrat, ju zhgënjejnë, dhe ju që jeni meshkuj bëni kujdes, sepse me të vërtetë që po silleni, nuk e di, është një sjellje shumë fëminore kjo e juaj, duhet të pozicionoheni, duhet të merrni vendime të rëndësishme, duhet të ndani shapin nga sheqeri, po kështu si jeni ju tani në këtë fazë, nuk e di. Me thënë me të vërtetë që nuk po veproni siç duhet. Dhe pastaj është edhe akti pasiguria, gjëra të tilla. Ndani mendjen, pozicionohuni, rrituni, maturoni. Kjo është ideja. Për sa i përket pastaj, por që sado që dita e Mërkur do ju lidh juve femrave me meshkuj të tillë që ju sjellin majtë të hundës dhe ju bëjnë të ndjeni mizerje, sepse drejtë tamari ku do të bazohesh, se këta na kanë mbetur, dhe ju qeni meshkuj, çfarë të bësh i pusëleni kështu si, çfarë të themi tani, edhe situata ti krijoni vetë, pastaj thoni pse, po çfarë pse? Tani jeni meshkuj fundja, pozicionohuni. Për sa i përket pastaj ditës Enjtë, do thosha, e di si është puna, dilni. Ditën e Enjtë dilni, argëtoni, krijoni kontakte të reja, jepni pak vetes mundësinë të dilni nga ajo bota ku jeni futur, brenda katër mureve, shikoni se ka dhe jeta ndaj jashtë, dhe ja vlen, më thotë, jetoni shumë prej mund të mendoni se keni nevojë për një udhëtim relaksi, keni nevojë të gjeni veten tuaj. Ky udhëtim mund të jetë mendor, nuk është thënë se s'do të jetë fizik. Por do i thosha boll me vetmin, boll me të izoluarit veten tuaj, boll me ta mbyllur veten nga ambienti i jashtëm. Dhe do më thoni pse ore un kam këtë shoqëri, dal, bëj po. E vërtetë është dhe kjo, shumë prej jush dhe dini dhe shoqëroheni dhe shkoni në party, në festa e me radhë, por që do, sepse dhe atje ku shkoni vetëm dijeni. Kështu që konkretisht dilni, argëtoni, jepini një vetes mundësinë për të takuar persona të rinj, dhe shijoni ato çka vjen në jetën tuaj. Fundja çfarë punë kishit për ta bërë me veten tuaj e bët. Tani keni qenë tepër kritikues me veten tuaj. Okej, okay, atë çfarë të thuash reflektimin e patë, tani ka ardhur momenti të dini atje jashtë dhe të rizbuloni ato çka jeta ofron, dhe realiteti ofron. Kështu që favorizohen daljet, favorizohen njëjtë e reja, favorizohen favorizohet jeta sociale, favorizohet të lexuar të një libër ose të dëtuarit imaginar ose dhe të dëtuar konkret ose thjesht caktoj një datë apo një gjë të tillë, është ditë e tillë, shfrytëzojeni për shembull. Shumë prej jush dhe mund të mendojnë se ka ardhur momenti të rinisin studimet ose një trajnim, një kurs që do i ndihmoj të zhvillohen dhe më tepër në lidhje me punën që kanë, me profesionin që kanë. Kështu që e tillë ditë shfrytëzojeni. Për sa i përket pastaj ditës hënë martë të premte, këtu nuk e di pse do vrisni mendje për mundësitë që u dhanë dhe nuk i kapët, nuk i morët, nuk, me thënë duket sikur shumë mundësi, zhvillimi dhe arritjes dhe suksesi mund të mbisni ditën e premte, për faktin se nuk kishit të gatshëm për të vepruar ose nuk e matë të mirë momentin ose nuk e statuash e vlerësuat siç duhet edhe gjëra të tilla. Po dita e premte është një ditë që u mbisni mundësi të ndryshme dhe këtu mund të jetë çfarë do logjë, nga një ofertë pune, nga një propozim pune, një vendeli pune, nga një mundësi për të përfituar, fituar ekonomiko-financiarisht, nga një mundësi për të realizuar një ëndrën tuaj, një objektivin tuaj, nga një mundësi që dikush të investonte mbi ju dhe ëndrat tuaja, nga një mundësi për të shfrytëzuar talentet që keni për të arritur një farë suksesi, edhe një farë shtatzani apo gjëra të tilla. Në qofë se për shumbull e keni bërë një in vitro apo diçka të tjilë, duket se nuk ju delte me suksesën, më vjen keq për të pjesë. Por kjo s'do të thotë që humbët çdo gjë, thjesht është momenti i tillë i së premtes. Nuk do të thotë që do jetë kështu gjatë gjithë kohës. Thjesht e premtja ka këto tipare.
nuk e kapni dot mundësinë dhe nuk e shfrytëzoni dot kaq. Dita e premte. Por sa i përket ditës së shtunë tani, ditën e shtunë këtu çfarë do them tani? Çaj iku iku çan mbaroi mbaroi, jeni më së të qartë për këtë gjë, nuk do rini të qani më mbi gjëra që kanë mbaruar dhe kanë përfunduar, vazhdoni përpara, mbrini forcat tuaja, ndani mendjen se dhe shikoj më pëlqen këtë moment, është pikërisht ai momenti ku njeriu thotë po bu, çu bu, bu tani unë s'kam çfarë të bëj. Dhe thjesht vazhdoni përpara. Dhe fundja, edhe nëse ndjeni se diçka ka mbetur pa thënë, do e thoni, derisa thjesht sa për ta mbyllur atë çështje dhe sa për të ndjerë ju të pastër, sa për të ndjerë ju të qetë me veten tuaj. Por sado që të jetë dita e shtunë, është një ditë të vërtetë tash që dali në pa, gjë që thuhen dhe tjetri del i pastër, domethënë të thotë çka ka për të ndë mbaron aty i lan duart me situatën, dhe fundja i ditë të pastra dhe kaluara dhe vazhdohet përpara. Pra, thjesht vinë në punë arsyen, pranoni situatën për atë çka është, i theni i faqe drejt së ardhmes më tepër. Dhe përsa i përket ditës së diel, asgjë, shiko, kjo është një fazë shumë e gjatë transformimi. Do të thënë e kuptoni, do e kuptoni, do e keni dhe më të qartë faktin se jeni akoma në një fazë transformimi ku asgjë nuk është përcaktuar akoma, ku ende jeni duke parë persona që si largohen nga jeta juaj, situata që ndryshojnë para syve tuaj sa pe mbi sy, do të thonë asgjë nuk është sot është nesër s'është. Ky është një proces i gjatë, sikurse tash në fund të këtij procesi që përfundon diku aty nga nëntori, nuk jeni më ata që ishit deri më sot, keni ndryshuar, jeni transformuar, por jo për keq, për mirë. Dhe fundja, ato situata që duhet të mbyllen, të mbarojnë, mbarojnë një herë për gjithmonë dhe asgjë nuk përsëritet më. Pra e mbylli kapitullin këtu. Përshëndetje, përshëndetje shenjë peshve. Mirë se vini përsëri në Zodiac Oracle. Jemi këtu edhe një herë në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Qa do them tani? Tani do them që kjo është një javë që do shumë kujdes, me të vërtet do shumë kujdes, sepse mashtrimi është aty, kurthi është aty, qa do themi tani? Tradhtit janë aty, gjitha këto gjëra i ka kjo javë, më të shumë mashtruse, gënjeshtare, tradhtare, edhe ju jeni të shenjat që dikohen, paka shumë më tepër se shenjat e tjera. Po që në të gjithë jemi në drejtën linjë që të djeni pak më mirë, askush nuk shpëton nga java që vjen, më thënë nisur që dita e nesërme. Si do që tjetë të themi dhe të uroj një javë sa më të mbarë, se ju anisa këshu me këmë të mbarë, më thënë, po që më mirë të paralajmëroj të dini se sa të esë një kutë uru, dhe më të e përndikoj një shke lindur në 10-10 të 2 dhe 10-10 të 3 të shenjës tuaj, që do keni dhe dyshimet më të mëdha, dhe ndikimet më të mëdha. Tani, këtu janë parashikime të përgjithshme, kemi thënë gjithmonë, parashikime personale më shkruajnë tek linku që keni në bio, dhe pse jo shfrytëzoni dhe atë abonimin mujor, ku keni mundësinë me anë të atit të më bëni pyetje të merrni përgjigje sa herë të doni. Atëre, po, shumë bukur. Rreziqe nuk ka. Do të thotë sikur dhe rreziku më i madh që ka noset nesër, të vjet dikush që uraj ta zëmë, të ketë vendosur dikush që ju shfarosi, t'ju dhunoj, qoftë në mënyrë lektike, qoftë në mënyrë fizike, të ndajet nga ju, apo t'ju bëj të dilni keq në sytë të tjerëve, të shpifi, e këtu në shpifje me gjërat të tilla, të dibalt mi emrin tuaj, një aksident nëse është i mundur, një pushim nga puna, apo gjërat të tilla, i shpëtoni rezikut si të tua shpërqime. Pra, çfarë do gjë që të vi, apo të jetë nisur për të ardhë, sa ju kalon kështu para syve, sepse realisht nuk ju pret. Pra, shpëtoni si për mrekulli. Okay, nga çfarë do gjë e keqe që është nisur për ju. Dita e hënë nesër. Përse i përket ditës së martë, si të thua, këtu ju mungon entuziazmi, ju mungon motivimi, këtu nuk keni të qartë as vetë se çfarë doni apo çfarë kërkoni të arrini. Nëse duhet të merrni vendime të rëndësishme ditën e martë, për çfarë doli ofertë apo propozimi që ju bëhet, mirë do ishte ta mendoni të mirë, okay? Do me thënë të mos nxitoheshit. Përveç kësaj, do thosha, përveç faktit që nuk duhet të nxitoheni, do thosha edhe se ndonjëherë te parasysh kur vinë disa mundësi nuk duhet i lësh të ikin. Dhe këtu nuk e kam fjalën për ju që jeni midis 10-ditësh të dytë dhe 10-ditësh të tretë. Kam më tepër për ju që jeni 10-ditësh i parë, okay? Domethënë nëse diçka ju vjen dhe ju ofrohet si mundësi, shfrytëzojeni, pse jo? Fundja edhe mbasa keni humbur shumë mundësi të tjera para se të vinte kjo gjë. Dhe nuk keni pse të keni frikë nga humbja, sepse gjithmonë mendoni humbjet, gjithmonë mendoni se asgjë nuk ju shkon, gjithmonë keni pse keni këtë lloj peshqit apo jo. Jeni peshqit, e keni, po po se bëtë vete në ndjetë një zverje, po se putët vete në skuta tuaja më të erta, keni të pa mundur të zhvilloheni, si do që tjetë që se ju ben oferta, propozime ditën e martë, mundoni që ti shikoni ato me kujdes, dhe pse jo dhe ti pranoni, mos e umbisni mundësin, pra se plot mundësi keni humbur duhet temë. Si ti jetë një dalje, një propozim për të dalë, për të njohur dikë, apo për të dhënë dikujt një shans, edhe
një propozim pune që u bëhet, një ofertë pune që u bëhet, një çfarë do të gjë që u mësoni jo. Nuk i diet kur. Përse i përket tani ditës së mërkur, le të themi që këtu shpëtoni nga e liga, do të shaun, shpëtoni nga e liga, shpëtoni nga blokesat, shpëtoni nga mashtrimet, shpëtoni nga toksiciteti. Pjesa më e madhe prej jush ditën e mërkur o ndajeni me një person ose thjesht sa thuaç nuk pranoni më që të jeni pjesë e toksicitetit të lartë që ky person sjell në jetën tuaj. Dhe fundja, nëse keni pasur probleme ekonomiko financiare, kishit marrë një kredi ose nuk e di prisni ta provojë një kredi dhe nuk po jepej, këto gjëra domethënë zgjidhen për sa i përket ekonomisë, financave, dhe që nuk kanë lidhje me, sa thuaç, portofolin tuaj, por kanë të bëjnë me të ardhurat që vijnë nga burimet të përbashkëta ose huamari ose huadhënie, gjë që kishin ngjecur, duket se zgjidhen shumë mirë, por dhe përsa i përket jetës personale, këtu ju qeni meshkuj më në fund takoni femra që nuk janë materialiste, femra të cilat nuk janë toksike, dhe ju qeni femra më në fund kuptoni se nuk doni të jeni më, nuk doni të keni më rolin e femrës së dytë apo të tretë, dhe se mbas dikur keni qenë materialiste, mbas dikur dhe keni parë, ato është interesin tuaj, por tani as kjo gjë nuk ju mbush më. Pra keni nevojë për marrëdhënie konkrete dhe për persona konkret në jetën tuaj. Dhe drejt këtyre gjërave do anoni, por që edhe një për ta përmbledhur, dita e mërkurë, sikur se po thosha, është një ditë e cila ju bën të zgjidhni çështje ekonomiko-financiare, të ishni qafë bllokesa dhe pengesa dhe tërslëqe që ju vinin dhe nuk dini nga kush ju vinin, femra kanë qenë ato që ju kanë shkaktuar, se të jeni meshkuj, të jeni femra, femër është ajo e cila ju ka bërë këtë dëm. Por kjo lloj gjëje nuk është më në fuqi, okay, e kuptoni edhe vetë për çfarë po flas. Dhe përsa i përket planit personal, le të themi që gjeni persona konkret, persona që ja vlejnë. Përsa i përket tani ditës së enjte, ditën e enjte mos u përfshini në konflikte, mos u përfshini në debate, mos u përfshini situata që vërtet ju sjellin në rrezik. Këtu, nëse shikoni që situata merr shumë për keq, mundohuni që të largoheni, e di që do jeni përpjekje si për të mbrojtur interesat tuaja, do jeni me të vërtet impulsiv gjatë kësaj dite, por edhe territorial, të tipit tale se fundja jam lodhur dhe jam përpjekur, edhe pse ti do të ma marrësh këtë gjë sepse është e imja, por edhe mund të përfshiheni dashje pa dashje, duke dashur të mbroni dikë, duke thënë thjesht një mendim, bëni dy pjesë e konfliktit. Kështu që do të jetë dita e një të mbartin farë konflikti që mund të jetë brenda mjetë të punës, ose për çështje pune, me kolegë që keni aty i vërdall, jo pse unë po pse ti, jo po unë e bëra po ti duhet ta kishe bërë, e kupton gjëra të tilla, ose në shoqërinë tuaj, ose pastaj brenda familjes, pse jo diku, po më tepër e shikoj për çështje ose territori, do më thëmë mbroj interesat e mija përstej përket pronave që kam dhe gjërave që posedoj, ose përstej përket një çështje që përfshin shumë persona dhe individ ku se cili mbron ato që është interesi i vet, ose përstej thjesht në çështje pune, ku prap, si do që tjetë, bëni kujdes. Si do që tjetë ju thashë, ditën e hënë, jeni të mbrojtur, nga çfarë dolloj reziku, për dhe ju mu se provokoni fatin tuaj kaj shumë. Përstej përket tani, kishit ta ente, përsa i përket ditës së premte, zbuloni të gjitha ato që ka duhet zbuluar, gjitha tradhit që ju janë bërë, gjitha propaskenat, gjithë qka që i takon së kaluarës, gjithë qka dhe në parasyve tuaj këshu, pa mje pastër, dhe pa mje filmike pastër, s'ta thuash, dhe aty kuptoni shumë gjëra në lidhje me veten tuaj, me personat dhe këtë cilët kishin besuar, dhe që duhet i besoni më, shumë prej ju shishni i qafe vesin ditën e premte, do më thënë ishtë ndorë nga një vesike, që ishtë ndorë nga një pun, ose nga një jetë shumë erët, e lik, erët do thosha, shumë prej jush shpëtoni nga traumat e së kaluarës, në mos të fëmiris, shumë prej jush bëni pashje me vetën tuaj, ditën e premte, por dhe zbuloni shumë gjëra në vetjes të mos me mardënje tuaj janë, dhe në qivë dhe me të tjerët. Përse i përket pastaj ditës së shtun, këtu gjatë fillojnë dhe përmirësojnë, sidomos përsa i përket financave dhe përsa i përket vështirësive të përditshme, dhe me të përditshmërisë tuaj, shumë prej shumë të kishit problemet të tipit nisem për në punë vonojmë gjithmonë ose nuk me cëm punë, ose dhe që të përpichem tjera gjitha the mund tjera gjitha kuptojnë të tjerët, e bëj një gjë më prishet, gjitha të tila pra duket se mbyllen këtu, dhe në përgjithësi vjetë re një farë ndryshimi në jetën tuaj për më mirë jo për më keq. Dhe kjo ka të bëjë me cilësinë e jetës tuaj në përgjithësi, ecin gjërat më mirë, nuk bllokohen siç bllokoheshin më përpara, por edhe përse i përket financave duket se rikuperoni dhe vlerat tuaja më në fund, sa thuaç,
marrin peshë, do me thëmë vlerësojni më shumë nga të tjerët, ju shofin me atë syrin që gjithmonë keni dashur tjerët ju shofin për ato vlera që keni dhe për nëjë gjithë tjetër, e këshu mera. Dhe përsa i përket ditës djel, jeni akoma në një fazë tranzicioni, do me thënë, keni kaluar vështirësi të mëdha, por akoma nuk mund të them që keni arritur suksesin ose tatuash. Kjo është në plan mendor më tepër. Do të thënë akoma jeni duke bllokuar veten tuaj, akoma shikoni bllokesat atje kur ajo nuk ka ose thjesht po mundoheni t'i hapni rrugën vetes tuaj. Është ai momenti ku po mblidhni veten, është ai momenti ku po shpresoni për më të mirën, është ai momenti ku kërkoni ndryshimin, dhe vërtet që ndryshimin po ja dili ta keni avash avash, por akoma jeni në fazën e tranzicionit. Akoma nuk mund të them që është arritur rezultati. Okej, kështu që po ta marrim dita e shtunë dhe dita e diel, mbartin paka shumë të njëjtën e premte e shtunë e diel, janë e njëjta pothuajse linj. Është ai momenti ku ju hapen sy, kuptoni shumë gjëra, largoheni nga ato gjëra që u bën dëm, ju bën keq, largohen vështirësitë, ju hapen rrugët, por dhe ju jeni të gatshëm që të bëni gjëra të funksionojnë. Thjesht, akoma nuk është arritur rezultati final, okay? Do të thënë akoma jeni në përpjekje e sipër. Deri diku mirë po ja dini, por mos harroni që puna duhet të jetë edhe më efort dhe duhet të jetë efort deri në fund. Sido që të jetë, duket se po ja dini, vërtet të sillni ndryshime në jetën tuaj.